Mirëmbrëma. Partia Demokratike zyrtarisht tashmë ka një kryetar të ri, edhe pse është i përhershmi Sali Berisha. Opozita pas rikëtimit të Sali Berishës në krye të saj dhe farsa e presidentit të Republikës. Kjo e në dy tema që do diskutojmë sonte. Me mua është deputeti Partisë Demokratike Ojerd Bilukbashi. Bilukbashi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Numri 2 i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Vasili, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit ftesë. Ambasador Nesho, ambasador mirëmbrëma, dhe kolegu Albano Dushi, të Dushi mirëmbrëma. Bilukbashi rezultati diej, por tashmë është zyrtare. Çfarë ndodh me Partinë Demokratike dhe me raportet me ndërkombëtarët pas rikëtimit edhe zyrtarisht të Sali Berishës në krye të saj? Së pari, është një rezultat që del nga vota. Pra është vota e demokratit që ka përcaktuar kush e drejton Partinë Demokratike, që është gjëja më normale, koncept bazë demokratik, kushtetues, ligjor, sipas statutit të Partisë Demokratike. Dhe jo vot çfarë do. 24.000 antarë Partisë Demokratike, që është maksimumet e atyre që kanë votuar në gjithë to partë zgjedhje që kemi bërë ne, edhe kur Basha pretendonte që kishte, po, kishim marrë pjesë aq vetë në votim. Me këtë gjithashtu mbyllet një, themi, edhe formalisht një kapitull i rëndësishëm, pra në leadershipi i Partisë Demokratike. Madje ditën e shtunë është mbledhje Këshillit Kombëtar që përcakton edhe kryesinë e Partisë Demokratike, shpejt do të zgjidhen edhe funksionet e tjera drejtuesi nën kryetar sekretari i përgjithshëm dhe kompletohet e gjithë rrethi i organeve drejtuese me votë. Në dallim të madh nga ajo që bëri para një viti Lulzim Basha, që bëri votim të hapur në kundërshtim me statutin për të zgjedhur, për të emëruar praktikisht, duke detyruar Këshillin Kombëtar të ngrinte thjesht dorën, funksionet ekzekutive të Partisë Demokratike. Qartazi në një shenjë autokracie të brendshme, jam unë që e ndaj, ju vetëm ratifikoni atë që me vot hapur, pa patur mundësinë ta shprehni me vot fshet. Jemi në një të kundërt. Në pak muaj, demokratët kanë votuar disa herë. Kështu që përmbyllet e kjo nuk ka ekuivok, nga këtu ne ecim përpara. Ne ecim përpara për përcaktuar leadershipin e partisë. Keni për të votuar dhe të shtunën prapë Këshillin Kombëtar. Këshillin Kombëtar shtunën dhe më pas siç e thash do të jetë dhe për nën kryetar dhe sekretarin e përgjithshëm dhe sekretariat. E ju do kandidoni? Do të kandidoj. Do të jem në mbarësitë, pra jam i hapur për kandidim për një nga funksionet sekretar përgjithshëm nën kryetar. Ba unë gjykoj më shumë në postin e nën kryetarit, por kjo i mbetet më pas edhe vlerësimit të Këshillit Kombëtar. Të Këshillit Kombëtar. Kush i bën propozimet për kandidimin? Nuk ka një praktika që është në të shkuarën ka qenë kryetari që përcaktonte në mënyrë specifike për antarët e kryesisë është kryetari që bën propozimin. Ndërkohë që është kryesia dhe në mungesë të kryesisë derisa të formohet me statut është komisioni i rithemelimit që bën miratimin e kandidaturave. Ndërkohë që për këto tre funksione të tjera nuk ka specifikisht një normë që e përcakton, por që do të ndiqet tradita e deri tani. Pra, jeni në garë për funksionin e nën kryetarit. Eventualisht po. Po. Dudushi, komente juaj mbi ato që ndodhet dhe lajmi e filluam me lajm. Ojerd Bilukbashi garon për nën kryetar të Partisë Demokratike, kështu që unë shpresoj që zoti Bilukbashi ta fitoj këtë vend, domethënë, megjithëse mua më duket se nuk ka ndryshuar asgjë në atë Partinë Demokratike të zotit Bilukbashi. Kështu që dhe këtu duhet të kujtoj disa gjëra të paktën nga ato çfarë kanë thënë eksponentët që janë në Partinë Demokratike ose që kanë ishte eksponent Partisë Demokratike në lidhje me këto zgjedhje, që praktikisht lista e votuesve ka qenë çorap dhe ishte një listë e parregullt. Kështu që në këtë lloj kuptimi nuk e di pse është kaq i gëzuar për votimet që janë bërë aty kur një nga elementet kryesorë të një votimi është lista. E dyta është që mënyra se si është janë numëruar votat, praktikisht janë po ata njerëz të cilët duart urgazin për zotin Berisha, pra praktikisht zoti Berisha vetë ka numëruar votat, vetë ka futur votat kuti, vetë ka numëruar votat. Dhe e treta është që është po ajo trup votuesi që në fakt kanë votuar edhe për zotin Basha në qershorin e vitit kaluar. Po ajo është, sepse po të shikosh emër për emër komisionin e rithemelimit, janë po ata njerëz që në fakt kanë qenë bashkëpunëtor të ngushtë të zotit Basha atëherë, janë po ata që janë tani
në bashkëpunëtor të ngushtë të Zotit Berisha dhe i kanë dalë kundër Zotit Basha, më që Zotit Berisha i dalë kundër. Duhet kisha antarësi të re, për doja për votën zgjedhjeve? Jo të ndrosh partin, po ideja është kjo tani që po ata njerëz të cilët i hedhin gur sot Zotit Basha, praktikisht kanë qenë me Zotin Basha në gjitha humbjet që ai ka pasur. Kështu që në këtë lloj kuptimi, ata njerëz që kanë votuar Zotin Berisha në 2005, kanë votuar Zotin Rama në 2013. Trupa elektorale në një vend ose një parti është e njëjtë, çfarë do bësh? Mos një parti që është më e vogël, ha? Pra është po ajo, pra ne nuk mund të ndrojmë dot asa ndarësinë, kanë votuar njerëz në sigurat politike. Po ju s'keni ndruar as fytyrat, as fytyrat, do të thonë ata që sot flasin për mungesë vote që ka qenë me Zotin Basha, ata kanë planuar që kanë qenë njerëzit që kanë bërë zullumet atje në klisheja më me praktikisht me çmime më të lirë. Cila? Kjo që sapo dëgjova. Jo, nëse paloka Të thuash janë po ata, ky është korpusi elektoral i Partisë Demokratike. Janë antarët që marrin pjesë. Janë po ata që kanë votuar për Lulzim Bashën, ata do votojnë dhe votuan për Selim Berishën, ata do votojnë dhe në të ardhmen me referendumin. Nuk ndrojmë partinë. Kjo është absolutisht, po nuk ka duar mentalitet. Është e njëjta gjë, është e njëjta gjë. Po çilni, po çilni. Ju keni figura drejtuese për një paralizëm thjesht. Figura drejtuese dhe ministra në Partinë Socialiste njerëz që unë më mend ministra të zëvendësimisë që në vitin 2000-2001, si është njerë 8 vjet ndryshojnë pozicion, njerë në opozitë, njerë në mazhorancë. Pra nuk është ky problemi, çështja është çfarë ofrojmë ne. Po, pra, po, pra ne ofrojmë, ne ofrojmë së pari diferencë madhe nga një vit sot. Partia Demokratike votohet. Një, e dyta, votohet me vot fshet. E treta, numërohet. Po, ne brenda partisë ne veti numërojmë. Ne nuk marrim as komisionin qendror të zgjedhjeve, se s'është të naskund kjo që ndodhë në këtë formë. Ku do dhe PS i numërojnë po atat PS-s. Nuk shkojmë ne t'ja numërojmë atyre votat, nuk kemi këtë peer count, pra që t'ja numërojnë njëri tjetrit. Ne numërojmë atje, kemi procedura për të verifikuar numër, e para numërimi është transparent, bëhet sytë gjithë kandidatëve janë aty. Kemi procedurë për kush do rinumëron votën, këto ka votimi edhe kush ka në komision qendror zgjedhje, nuk ka gjë më tepër. Jo, jo, këto ka. Kështu që prandaj thashë është klishe me çmim të lirë. Jo, jo, nuk është klishe me çmim të lirë, jo, megjithëse juve nuk ju pëlqen dhe doni të thoni që është. Unë ta shpjegova. Unë ta sërmova në pjesë më vogla, 1 2 3 4. Po pra, domethënë ideja është kjo që praktikisht trupa dhe unë do pres të shikoj edhe kryesinë e Partisë Demokratike që do zgjidhni juve domethënë. Që do është për të thënë një gjë në ndryshe nga Albana Vokshi për shembull që është kryetari i komisionit të Lukë që ishte kryetari i komisionit të numërimit është vetëm një njerëz i cili është i emëruar si kryetari i forumit gruas dhe nuk ka bërë votime asnjëherë, me që po doni të ashtu. Dgjoni, ka kryetari i Këshillit Kombëtar që ka qenë dhe kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike në kohën e Lulzim Bashës dhe u bë prapë tani kryetari i Këshillit Kombëtar është njeriu që ka planuar vetë që un kanë vjedhur vota për Lulzim Bashën. Ëh? Si dhe? Pse kjo është kjo çfarë është? Ai atëre, se tani me për çfarë për çfarë po flasim neve kur ju thoni votohet dhe numërohet, edhe në kohën e Bashës votohej dhe numërohej. Ne edhe atëre votohej dhe numërohej. Jo, jo, ne gjëm dëgjoj pak. Po. Se ca gjëra di më mirë. Po patjetër me gjëra të brenda, po nuk do t'i thuash gjithë. Ne po ta them atë pra. Ne gjë që dish. I kam thënë diku tjetër. Po, në kohën e Bashës, Basha kishte një merak shumë të madh që dilte 18-20. Nuk binte dot nga rezultati i parë, donte gjithmonë 18, merrte në telefon një herë, dua rezultatin. E dua. Po pra po, pa e donte dhe mbushë shkutia. Ka ndodh kjo histori. Më dëgjoj pak këtë pjesë. Kurse ne po bëjmë votim të fshehtë, numërojmë në mënyrë transparente sytë e njerëzve. Pse keni ndyshim në lidhje me rezultatin për kur shkon dhe votohet Selim Berisha? Jo, më nuk kam ndyshim. Selim Berisha bëri gjithë të procesin edhe deri këtu ku është, pas atëre. Atëre dhe argumenti 93% që të shkon. Ju votuat se ai kryetar ishte. Më ne japim një mandat, më japim një mandat. Tani i kemi dhënë një mandat Selim Berishës për të bërë një seri gjërash nga tani e tutje. Në Selim Berisha ka marrë përsipër atë mandat. Okej, do të përballë dhe një statuti që thotë kush humbet zgjedhjet, për këtë vazhdojmë flasim pastaj. Do. Po, më sigurisht mund të bëjmë për këtë mund të flasim. Sot kemi një parti që votohet e tjerë. Po, mua pra, unë nisa nga premisa që ne partinë nuk kanë ndryshuar asgjë përveç se Zoti Berisha që do të thojë diçka ndryshe, se këtë kjo është një gjë që kam dëgjuar rregullisht, nuk bën përshtypje. Po, mirë, po këto gjëra janë tani, unë nuk shpik dot të Partinë Demokratike. Këto janë ato gjëra që janë. Pra, ja ku erdhet nga imja, nuk e shpikin dot Partinë Demokratike ata antarja. Nuk shpik dot për Partinë Demokratike. Ashtu siç nuk e shpik dot Partinë Socialiste. Nuk kanë mësuar të vjedhin për 9 vjet, vjedhin sot edhe kësaj dite. Po, më mirë ata le vjedhin. Erdhën me idenë që do vjedhin më mirë, ja ku janë.
kur të flasim për ata, flasim edhe për ata. Por neve kemi marrë përsipër, pra ne kemi Sali Berisha ka marrë një mandat. Dhe të gjithë ne të tjerët me ato funksionet që kemi. Por e mori mandatin që më dëgjoj pak, Elva. Ne kemi marrë mandatin për të zhvilluar Tiranën. Ajo që po them unë, premisa që po them unë, premisa që po them unë, ti nisesh nga premisa që Partia Demokratike tani po votojmë. Do vazhdojmë debatin tandem pak. Unë jam në premisën që Partia Demokratike nuk ka ndryshuar asgjë përveç se ai që ishte de facto u bë dhe de jure, kaq. Po mirë, ka edhe një herë, dhe nuk ka ndryshuar asgjë tjetër. Ajo që ne kemi, pra është qartësia e madhe, ajo që nisi pas 9 shtatorit konkludohet me votën antarëve. Antarët janë të qartë në misionin e tyre. Po e pranon opozita. Zoti Berisha është de facto do të jure tani, kaq, kjo është historia. Çdo që jemi vetëm shuar në një gjë, kjo është puna. Kompletim. Dhe kjo tregon që kjo tregon se drejtimet e opozitës janë bashkëfajtore edhe përpara, domethënë nuk është puna se domun nëse ka qenë de facto kryetar edhe është de jure tani. Neve vazhdojmë, ne vazhdojmë atë që është detyra jonë opozitë për të rrëzuar Ramën. Patjetër, më vazhdoj. Ti bëni një lumë pushka dhe isha me bëni mirë. Ja ku era ndakord bashkë. Shqecimi është që s'keni për t'i bërë do të mirë. Kjo, neve kemi për provë së të vërtetojmë që e gabim. Vasili, me gjithë është në opozitë, normalisht do jetë aleat i Zotit Berisha, duke që nuk është një interesuar për zhvillimin brenda PD-s, pasin kohë që nevi në emision, poston foto dhe uron Tiranën kampion. Në Facebook. Kjo është gjë e mirë që Tirana doli kampion, sepse politikisht keni vite që sfitoni gjë. Pak të ngushtoni me Tiranën, por të kthehemi tek emisioni. Ne do shohim të gjitha preferencat dhe shihet. Dakor, por doli sa më ndoli. Po ti lër urim edhe një herë për Tiranën. Faleminderit. Tani po ju sot gjë riktimi i Zotit Berisha? Po ka lidhje kjo me çështjen. Ka lidhje, po ti nuk e lidh gjërat. Na thuaj çfarë lidhje ka shumë sa ne këtu. Qase gjithë ajo, edhe te tifozëri, po dhe gjithë ai elektorat ka një elektorat i cili është vendosur gjithmonë kundër regjimeve, kundër autokracive, kundër diktaturave, është i njohur si i tillë. Pra ai është një komunitet që ka reflektuar nëpërmjet sportit edhe gjëra të tjera. Në këtë kohë është një kohë opozitarizmi, kështu që të fortë, sepse situata është e tillë, dhe patjetër që është lajm shumë i mirë që në Partinë Demokratike shprehë gjërë me votë në mënyrë të përstritur, pra jo një eveniment shkëputur, sepse ka qenë, unë besoj që si proces, kush do të analizohet e ftohtë. Unë kam detyrë të analizoj proces e Partisë Demokratike, politikisht e bëj, sepse është një risi, nuk ka pasur 4-5 votime të një pasnjëshme, të njërësi e kajtë madhe, qofshin të asaj që është trupa e partisë, qofte dhe balabashimin e drejt për drejt, si që ndodhi elektoral që ndodhi në 6 mars. Pra, tu dalon nga gjithë të tjerat, nga një votim rutin që ka qenë dikur, ai proces i cili u pakëzua me të drejtë me emri rithë me lim, ishte i tillë, sepse të votosh, të konfirmosh rezultatet e një kuvendime, referendum sërish me një votim të gjerë, të shkosh sërish të bësh votimet të tërë trupën e partisë, dhe sërish të kthehesh dhe për zgjedhur kryetarin e partisë, është një sfidë që kushdo i drejton partinë, sigurisht kush nuk merret me këtë punë dhe nuk e një këtë specifik, komendet i ka të kollajshme. Është si unë të them që nga sot dhe nesër. E ke për të dushën? Jo, s'kam, e kam me ty unë. Ti më ngacmove për Tiranën, nuk kam me të dushën asgjë. Dhe është nga sot nga nesër, unë të them nesër për 24 orë bëj një emision të ri. E do më thuash më duhet që të stabilizoj formatin, e gjitha më duhet koha. Mendoj forcë politike që nga 11 vjetori dhe deri në 22 maj, logaritën i kohën, në 5 muaj, bën 4 votimet një pasnjëshme, plus dhe futët dhe një gare elektorale, në cilën shënon dhe aty njërisi, pra në të tirën e vetë, dhe harrin të gjej edhe një sinkron politik, edhe me atë që praktikisht përbënde, si gjishtë e LSI-ja, që përbënde qëndërimi balë për balë me problemin. Kështu që duhet të them, është një moment i fort ndryshimi. Nuk mund të shikohet në mënyrë rutinore, absolutisht ideja që janë po të njëtë njëtë, është njërës, është të them, mund të shikohet dyhe që një gazetarë, po prapë po ju edhe të shikohet, ne kemi 15 jetë, ju shovim që kusë majhët mund, pëse themi në këtë gjithë? Se me ju vini me formatet të reja, ju është ka lidhë me ty, ka me qimi, me qimi. Po ju me qimi të amaroj, po mos më futë pa. A, ke zakon të. Vasili, po thot për këtu, se neve shesim pozicion. Pra ne, po dhe, të vazhdoj të bëj unë i stafë gjithë për Tiranën, po të amaroj fjati në në fundës. Dakor. Për të kjo, unë si dhejtojnë fare, kjo mërzitet. E kam fjallin pra, e kam fjallin këshu që, do të them që, në këtë pik, gjithmonë krijohen
pasuri dhe ore, kryon pasuri për të ndryshuar programen dhe vetë vetën, dhe sigurisht kësa gje i ushtrohet dhe politika. Nuk besoj se mund të jemi kaq vulgare, të fillojmë të themi tash, jo, moshe, ka qenë tani. Do, unë zdo t'i marë kohën ambasadorit, se sigurisht është shumë e vyer fjalë e tij, po në rast se do zoti Nesho ka parë njerëz që janë drejtorë Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe janë aktualisht që drejtorë Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe kanë nga 50 apo 60 vjet politik. Nuk u themi dot në momentin e humbjeve rikthime të tyre që pse u rikthyet jeni po të njëjtët e këtyre. Këto janë teori, do unë kaq të kaq të lodhura në kuptimin e të argumentit të fuqisë tyre sa s'ka ku dojmë. Çështja është shqip, çfarë vën në tavolinë? Je i zotit të kthehesh mbrapsht kur gabon apo kur humbet? Po, rasti Berishës një rast ekzemplar në kuptimin pozitiv. Humbi zgjedhjet 2013 dha pa ekuivok, u ka dhënë gjithë demokratëve që u largua, këtu se mohon dot njerëj. Megjithatë, nuk e ktheu vendimin. Situatat u krijuan të tilla, u rikthye, ju fut garës, u pranoi të ishte si gjithë të tjerët. Tani e tjetë pretendimi që ty të mbështesin, tek ty kanë besim. Po megjithëse kanë besim, ne duhet të vëmë një marionet, të cilin s'kan besim se duhet të bëjmë sikur, koha të bërit sikur ka mbaruar. Sot është koha për të luftuar me të vërtetë. Ambasador? Po. Unë e shikoj si shumë pozitive. Mbarimi i gjithë ciklit një vjeçar të rikonstruktimit të Partisë Demokratike. Kemi një parti të re në fakt, megjithse pjesëtarët e saj, sidomos udhëheqja është, domethënë, me element të spikatur intelektual, njerëz të përgjegjshëm që kanë treguar integritet, që jo rall kemi parë te politikanët që ndryshojnë si me erën, në çdo rast në bazë të konjunkturave të çastit, dhe atë që e dalloi si formim të ri edhe që një shpresë për shqiptarët është pikërisht sepse krijohet një parti e cila ka disa karakteristika. Jam plotësisht dakord me fjalën e zotit Bylykbashi dhe të zotit Vasili që elementi i ri është që është nocioni kundër partitokracive, të cilat vendosin në bazë të dëshirës së individëve që janë në kryet partisë gjithë listën emërore dhe përcaktojnë karrierat. Jo, çështja e votës lirë krijon një meritokraci dhe një përfaqësi më dinjitos të lidhur me bazën e partisë. Kjo është shumë esenciale. Së dyti, gjatë periudhës së rikonstruktimit të Partisë Demokratike kanë treguar disa elementë, midis cilëve unë dua të përmend çështjen e jo vetëm funksionimit më demokratik, por edhe me një integritet edhe sovranitet të spikatur. Pse e them? Për arsye sepse partitë politike në Shqipëri nuk ka parti në baza ideologjike, po janë parti që shkojnë o për interesat e individit, edhe kur ky individ bëhet autokrat, shkon edhe mbyll gojën dhe nuk përfaqëson asnjë gjë dhe çon vendin dhe demokracinë drejt një katastrofe, dhe në këtë kuptim, unë mendoj që kjo krijimi, do më thënë, rikonstruktimi e Partisë Demokratike, solli diçka të re. Në lidhje me çështjen e zotit Berisha, kjo është e tej kaluar, unë mendoj që zoti Berisha e fitoj këtë betej, fitoj një betej për arsye sepse kjo betej ishte brënda intrigës dhe interesave të klanit që ka kapur pushtetin, dhe kjo është një dhimbësi. Ata njerëz që mbrojtën, nuk e mbrojtën se ju vinte keq për Berishën, por shikuan që të mbronin diçka të drejtë dhe si të tillë sot janë rezultati që votojnë në mënyrë masive dhe janë në krye të Partisë Demokratike. Me këtë rast e uroj edhe zotin Bylykbashi, i cili dallohet në mënyrën e një eksperiencë të gjerë më përpara, por edhe me një grupim tepër të besueshëm nga gjithë elektorati jon gri, që i shikojmë që mund të marrin përsipër detyra për të hequr një herë mirë këtë klik që ka kapur nga fyti vendin ton. Këto kisha unë për të thënë, është shumë pozitive dhe mendoj që duke përfunduar që loja me zotin Berisha ka vetëm një të interesuar, kjo është vazhdimësia dhe rritja e pushtetit që sot është në drejt një shkatërimit komplet të drejtimit të vendit tonë, të Ramës, i cili i përdor të gjitha mjetet, individët, njerëzit pa karakter,
dhe të cilët i bashkangjiten për të ndarë pushtetin me të. Prandaj kjo është një prall që unë mendoj që i ka ardhur fundi, ne duhet ta pranojmë të gjithë, t'i japim shansë, sepse nga ndryshimi nuk vjen asnjë gjë e keqe. Tani mund ta kundërshtosh Vasilin, pastaj Blikbashin. Jo, do të spata asgjë. Jo, jo, jo. Asun s'kam gjë. Jo, mos e doj, mos e bëj. Asun s'kam asnjë argument, nuk kam nuk kam gjë asun. Nuk referohem, jo, jo, po thjesht për krahasimin ishte i pasakt, sepse edhe ne dy, nëse në një moment i shesim ato parime dhe ato çështje që si thuaç janë etika e profesionit ton, normalisht që nuk ja vlen më të jemi aty ku jemi, çimi në studion e vet, unë në studion time. Do të thotë kjo ishte prandaj është zgjidhur se ndroni studion, nuk e keni. Krahasimi, po pra e. Jo. Aty që ndodh atë studio se bëni më, bëni studio tjetër. Dhe ti je i gëzuar se ti po pret tani që të vijë edhe kryetari i ri, domethënë pas 24 korrikut, kështu që ju bëni dy parti të reja. Jam i gëzuar. Ju bëni dy parti të reja. Jam shumë i lumtur. Mezi po e pres, jam i gëzuar është një kategorizim. Ja ça tregon. Cila është e reja në këtë histori? Është që Zoti Berisha është bërë kryetari i Partisë Demokratike. Partia Demokratike është po ajo që ka qenë. Edhe i reja është ka 20 vjet. Është Beka 20 vjet i jeni. Zoti Berisha është bërë kryetari i Partisë Demokratike. Dalin të rinj, kap sot. Nuk më thon dot njëri çfarë ka se kjo unë si ri thënë. Po sindroni ju, edhe ju i keni armë shumë të thjeshtë. Gjithmonë shikojnë po ju. Ore, nëse nuk na ndjekin, ti duan, po çimi nuk e duan fare. Nëse nuk na ndjekin njerëzit vëlla, e kthejnë. Po ka plot, ka plot nga emisioni tuaj që janë mizerabël, sikur shmëri, nuk shikon njerëj, prapë rrin atë. Po ka edhe ashtu edhe kështu, edhe parti politike si puna juaj ka që ka, domethënë që nuk kanë sikur shmëri edhe prapë rritet ku janë. Po, tani 10.000 vota. Ju jeni të domethënë gjithë ndryshimi është që vendosen këta emra zoti Berisha në një vend, do vendoset dhe zoti Meta në atë vendin tjetër. Dhe kjo është presa e madhe tani që do të shkojë përpara historia e opozitarizmit dhe do të rrëzohet regjimi. Nuk ndryshon asgjë në sendin e gjërave. Rëndësia që kemi një novitet, se kemi një dramë që shihet. 24 vjet, po ishmë i dashur, më jo. Un kam një gjë. Nevoja për kthimin e liderit, për shkak partia Laboriste ka kthyer liderin historik të saj tre herë në çdo dekadë për arsye se ka patur krizë. Po, e para, e dyta. Ajo që ka bërë ndryshimin e anglisë, cili ka marrë edhe çmimin Nobel. Po ja ta shikoj tani se po e mbaj mend emrin, po në 31-shin ka marrë ka qenë sindikalist. Po ai nuk quhen ato që ndodhin në shtatë. Ata si janë si themi për parti. Po jo, ata nuk janë. Ne po flasim për organizim, vetëm ne po flasim për njerëz se këtu flitet sikur ça janë të pakorruar. Ja kush është diferenca e djathta ndryshon nga majta se i qëndron në mënyrë konservatore parimeve të veta. Kurse majta e majta i merr dhe i hedh. Jo, më cilat janë parimet, nëse ju parim keni vetëm Zotin Berisha, keni ndonjë problem, keni problem me drejtën e votës fshehtë që ushtrohet shpesh? Jo, më jo, nuk kam unë asnjë problem për kundërshtim, si do të qenë shumë sikur të ushtrohej shpesh. Pastaj ne fillojmë dhe arrim dhe vëmë në fryt ato që janë parimet tona, se po shkonte partia aq e kithët me ato që kishte shkruar në statut, me mënyrën se si vepronte Lulzim Basha. Ju ishit aty. Po ta ju ishit në funksione. Nëse do ju ishit të gjithë në funksion aty, do kishe qenë i vëmendshëm. Ti ke qenë në funksionarët më të rëndësishëm të partisë. Ka dalë, ja kanë kontestuar gjërat me zotin Lulzim Basha. Po jo, po se si ka pas vetëm Lulzim Basha kusuret asaj partie, i keni pas të gjithë ju. Sigurisht për pjesën. Ju tani çfarë ngjuat një kalë vu një kal tjetër më të vjetër që mendoni që do bëj punë më të mirë. Kaq, kjo është historia, pse thoni? Argument, e di se ore, ju mbajeni ta gëzoni, nuk ka asnjë problem. Vetëm narrativën mos ta shisni. Ja po ta shpjegoj. Kjo është ndryshoje pa folur. Shitë pa folur. Ndryshoje argumentin pak. Shitë pa folur. Se është kaq repetitive, saqë nuk thot më gjë. Un po them këtë. Cila nuk thot gjë. Pa pam dëgjoj. Lulzim Basha, më dëgjoj pak. Në qoftë se do kishte qenë i vëmendshëm, madje duhet kishte bërë një analizë të mprehtë kundër asaj që po ndodhte këne. Që unë kam kundërshtuar dhe kolegët mirë kanë ndryshuar çfarë. Në 2018 ndryshoi statutin dhe ktheu partinë në garnizon. Në 2021-shin mbasi zgjodhi veten 3 javë mbasi, një muaj mbasi kishte humbë zgjedhjet, me ato zgjedhje që ishin si një lloj funerali, ne shkonim atje se s'kishte opsion, nuk kishte më. Në një muaj më pas, në korrigun e 2021-shit, jo e centralizoi akoma më shumë pushtetin në dorën e vet. Dhe për t'i dhënë dhe qeshin mbitor të gjithë kësaj sjellje, është sjellje. Sjellja është produkti i mentalitetit, një 47 vjeçar, po aq sa unë, në atë kohë, bënte sjellje, e kishte sjelljen për një autokrati.
si kur të ishte të vinte nga shekulli i 19. Për të mbyllur të gjithë të gjën, i tha Këshillit Kombëtar, që është organ më i lartë se sa kryetari i partisë në Partinë Demokratike. Pra i tha, këto janë kandidatët që i jap unë për nën kryetar, për sekretar, për gjithshëm, do t'i votoni me votim të hapur pa alternativa se ju a propozoj unë. Të ngritën gjithë dorën. Aty më pas... Ti ngritën dorën? Aty, jo, unë s'kam qenë sallë. Pa, s'ki qenë sallë. Dakor? Tani, mbas kësaj, po, ka shpërthyer... Duar të rogitur aty. Mbas kësaj, 9 ditë më pas, nga 30 gushti, me 9 shtator, mori veprimin e fundit për autokratit vogël, bëri një veprim që nuk është as vendim a i për largimin e Sali Berishës, se nuk e ka atë tagër, pra tregoj edhe një herë që për të nuk ishë rëndësi statuti, nuk ishë rëndësi normat, po e vendoste a i, dhe aty shpërtheu e gjitha. Shpërtheu dhe përsa në takon mua, lajt motivi, gjithë betejës time ka qenë demokracia në parti që po vdiste nën Lulzim Bashën. Ne këtë po ndryshojmë sot. Me votë këtë po ndryshojmë. Vjen Sali Berisha që ka shumë të dërmuese të votave. Po është natyrale kjo. Dhe nuk ka asnjë ekuivok brenda nesh që motor që prodhon opozit kundër Edi Ramës, si Sali Berisha, asnjë nga ne të tjerët nuk afrohet aty. Çfarimin e jemi të gjithë komplementar në një front të madh të Partisë Demokratike, dhe më pas me alatët tan për të rrëzuar Edi Ramën. Po këtë Lulzim Basha e kishë këtu marveshje, koncepti Bashës për tarë në përqetë ishte marveshja. Ose bëjmë marveshje, ose unë nuk hynë zjedhje. Ose bëjmë marveshje, ose unë nuk hynë zjedhje. Nuk fitohen pushteti në tavolinë. Po pse di Rama se e pas kujt? Po mirë, ore ju shumë mirë që i keni i thoni gjithë ato tani, po kur i kemi pas thën ne, domethënë juve mbronit zotin Basha ata. Ku e ditë që mbronit zotin Basha? Se janë thënë janë përplasur këto gjëra. Në këtë realitet kemi në forumet e partisë me këtë lëndë jemi marrë ne gjithkohës dhe kemi pas të ftuar edhe ty edhe eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike. Ne u mbronit, ju mbronit vendimet që kishte marrë Lulzim Basha. Hajde Ai është historia e keqe e Partisë Demokratike, ne jemi rithemeluar. Gje një deklaratime që të kemë thënë unë, të kemë thënë që djegja e mandateve është e mirë. Kam thënë vetëm kaq, djegja e mandateve do prodhoj tërmet. Po ky është fakt. Po që të thuash djegja... Për këtë do prodhon të tërmet? Po për gjithë, ka prodhu tërmet edhe kushtetus djegja mandateve. Se ka prodhuar pasoja të cilat janë pa rikuperueshme, për shembull, ndryshoj kushtetuta më zotëri. Ndryshoj kushtetuta duke dëmtuar opozitën, çfarë do lloj opozite. Supozojmë që Rama sot del për një arsye ose tjetër, me këtë sistem që ka bërë ai, ai nuk e merr për shumë kohë. Po kush është koncepti themelor kushtetus? Rotacioni politik. Kush ka, kujt i shërben rotacioni politik? Zgjedhësve. Se tjetër për politikanët, po mos i lëviz kurrë në prerë aty se sikin kurrë ata. Ti ke thën do të provoj tërmet. Jam duke thën, një gjë. Ta marrë gjithë secili si ti pëlqej. Që ne është që ne, jo, po më sa ishte pasoja, por që ne kemi thën, po centralizon partinë. Jam thënë unë. Në ditët kryesis. I kam thënë që ti ke vënë objektiv për të humbë zgjedhjet. Ja kam thënë, ja kam thënë unë, ja kam thënë të tjerët, kolegët të tjerët, të gjitha gjëra. Gjitha historitë. Pra betejat, po ne nuk kemi se të vim të bëjmë betejat tek studio jote ose studio e. Po pse filluat i bënit betejat juve në për studio edhe edhe në përsheshje? Po se mbaroi ka pas 9 shtator. Ka një pikë thyrje. Aty u thë. Aty kur aty u thë. Kur ai tregoi, kur zoti Berisha doli në shesh. Dëgjoj Alban, unë kam parë Bashën më herë mbas zgjedhjeve. Edhe në 2017-ën, edhe në 2021-ën. Sigurisht që në 6 janar, nuk e di nëse kam thënë, në 6 janar, pa dalë ende listat i kandidatë, unë bëj këto zgjedhje. Me koston që s'do me në listë, mund mos vete listë. Në një debat, i kam thënë, ti nuk i fiton këto zgjedhje, nuk di ti fitosh zgjedhje. Dhe i kam thënë, me datë 26 prill, unë do të vinë zyrën tënde të ta rikujtoj këtë gjë. Dhe i kam parë një lider totalisht të thyrë dhe dërmuar. 2 muaj më pas, mbas ishte rizgjedhur, kishte ndryruar statutin dhe kishte bërë të Këshillin Kombëtar si donte ai, i dukesh vetja triumfues. Pra tregonte çfarë cilësie leadershipi kishte. Ç'mund të pristin nga kjo? E vetmja gjë që ne pristim, kishte ndonjë ta ishin me zgjedhje, nuk e ozi. E vetmja gjë që ne pristim në atë kohë ishte Partia Demokratike vdiste në gjurmë
me narkoz. Këto rrim pranë Xhaku dhe i tregojmë histori. Çfarë ke thënë Luzimi të zyrë? Çfarë të duash? Kuptoj shqiptarët, jo kuptoj shqiptarët gjë tjetër. Puna është ju e kishit dorë ta ishte dhe nuk e hoqët sa ka zoti Berisha e pufte në të dyja faqet. Dëgjoj. Momentin që i hoqi vështrimin zoti Berisha, ja hoqët të gjithë. Një sekond. Ka që është kjo histori? Mos ta bëni tani. Ose ishte Sali Berisha, un kam hyrë betejës mas nënçatorit për largu Luzim Bashën nga partia. Si un, të gjithë të tjerë. Nuk kam arsye ta vë në dyshim, po jo mos thuaj të gjithë. Pyetja Alban, pyetja Alban. Me 44.000 vota e hoqëm Luzim Bashën nga kryetar partie. Kur? Me datë 18 tetor. Po iku vete i dha dorëçi. Me 18 tetor se e ka dhënë mas 6 marsit e ka dhënë. Jo, dorëçi. Kur i shkarkuar, kur i shkarkuar, dorëçia nuk të vlen. Se e shkarkuar. Por nuk njohu asnjë proces ai dha dorëçi. Dorëçi kur i tha nuk e di kush i tha nga grupi që ishte atje. Edhe dikujt që ka pir, po ti thua është e bërt tap, thotë jam eso. Nuk ka rëndësi kjo, ai ka vendos mos njohë një realitet. Ishte anektot në komunitetin ndërkombëtar, Luzim Basha nuk njeh realitetin, mohon realitetin ndërkombëtarët. Dhe këtë e dimë ne të gjithë tjerët. Pra, ishin mbledh kuvendi kombëtar në një veprim të jashtëzakonshëm, që ndoshta s'ndodh më që të mblidhen po aq njerëz siç më thonë. Për çfarë? U vetmbledh kuvendi kundër vullnetit kryetarit, që thoshte unë nuk e mbledh, për çfarë? Për shkarkuar kryetarin që nuk donte të shkarkohesh. Çfarë bëri? Mori vendim e shkarkoi. Çfarë bëri? Një gjë dhe më demokratike. Nuk mjafton vota jon këtu. Ju tani e një realitetin. Dëgjoj pak. Nuk mjafton vota jon këtu. Do ta çojmë në votën e anëtarëve. 44.000 demokratë dolën dhe votuan, 43.000 e shkarkuan. Ju tani e një realitetin. Por ne një realitetin njohim, dim që kemi një betejë të fortë dhe të vështirë për të rrëzuar edhe Tiranën. Kanë që ndërkombëtarët thonë vetëm që Basha nuk një realitet. Thon dhe ca gjëra tjera. Po lexosh kushtetutën. Po lexosh kushtetutën. Jo, pak. Po lexosh kushtetutën Alban. Po. Un ti kushdo nga ne, kushdo nga ne këtu legitimitetin e marrim nga vota, nuk e marrim nga, pra e marrim nga koventa europiane, më dëgjoj pak. Pse më dëgjoj ndërkombëtarët vetëm për Bashën? Më dëgjoj pak. Jo, këtu e kam. Kaç kam? Donë pse më dëgjoj ndërkombëtarët vetëm për Bashën? Me që unë kam punuar dhe me ndërkombëtarët jo pak po gjatë. Pikrisht për zgjedhjet dhe e kam, si më thënë, kam qenë pikrisht tek nyja nevralgjike e demokracisë shqiptare, ajo ka qenë puna ime atëre. Nuk kam bënë shkencë të jashtëzakonshme. Kam bërë kontributin tim aty, më pas u transferuam politik. Unë kam një gjë parasysh, që ne legitimitetin e marrim mbi bazën e Konventës Evropiane e Drejtë Njeriut, që më jep mua të drejtën e votës, jo nga Konventa e Vienës. Dakor? Ajo gjë që rregullon raportet diplomatike. Unë legitimohem me votë, mund të dalë të hatë drekë dhe të pikave me këtë do ti nga diplomatët edhe jashtë Shqipërisë, nëse nuk më votojnë, unë ikin në shtëpi. Kështu funksionon për mua, për këtë do tjetër, jo në Shqipëri, po edhe në Maqedoni, edhe në Maqedoni. Da, ty të vota do shikoj prapë se si është historia. Po, da shofim atëherë për virada. Vasili, duket se të njëjtin fat, pa foltore, sigurisht, do të ketë edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, kur kryetarja që dogji mandatet, do të lëshoj vendin kryetarit të ri, ishte me lusët që ishte kundër ligës mandateve. A mundet, se në fakt, këto që përbëm për doja sot, që e bëri publikisht pashtë në shtatorit, për qenë korekt, Ilir Meta e ka bërë publikisht kundër jush, e duke qenë president, kundër zonë së krymë kundër jush për ligën e mandateve. Që se ka pas një që ka qenë konsistent dhe ka folë hapur, dhe s'ka pritë as shpallin në ngrat, as preshtim, ka qenë zoti Meta. Tani pyetja ime është pas fiksimit e Ilir Meta, si nuk është mas sekret. Dyshe Berisha Meta në opozit. E mundin do të Edi Ramën, ndoshtë aja dhe me një alancë me Zotin Bashë? Tani, kjo nuk është një hipotezë. Kjo është fakt. Bëjmë një testim shumë të shpejt, po të zësh dhe me shumë gjërat pa konsoliduara, procesin partinë demokratike nuk ishte përfunduar, etjera, ju keni parasysh, edhe vetëm një igar të vetëme ju e patë që cili ishte impakti, ndërkohë që Partia Demokratike kishte për shkak të muhabetet të Luzim Bashës mbaj një situatë e thyrë, kështu i këtu nuk ka asë një surprizë në këtë gjë. Kjo dihet, dhe përndaj edhe reagimi i pushtetit të Shqitil dhe sponsorizimi i një grupi në Partinë Demokratike Qesharak është i tillë, sepse sigurisht ju e keni parë, ne kemi majorantë të cila është në pozicionet më qesharak mund të ekzistoj që më vazhdo në bajnë një komunikim parlamentar me disa njerës që s'ka nësi takër politike. Kjo është vetëm e vetëm, pikërisht që për t'i këthem përgjigje pytjes tuaj.
sepse një majorancë as nuk vendos kë ka përballë, as nuk e zgjedh kë ka përballë. Bashkëpunon as bashkëpunon për ajsa kushtetuta imponon, është çështje do tjetër, por nuk e zgjedh këtë gjë. Ti më keni parë që ekziston një sponsorizim idiot, don pa asnjë vlerë ku një 15 16 vet atje thon jeni ju interlokutorët tanë, ata me cilët ne bisedojmë, ndërkohë që partia e cila ka atakin në mënyrën më plebishitare, mund të themi, pa e tepruar fare, sepse i tërë korpus i partisë tyre është ngritur në këmbë, e ka thënë përgjigjen. Kështu që kjo është fare qartu, nuk ka diskutim. Edhe njëkohësisht dihet, edhe Edi Rama, dihet mirë se çfarë raporti ka edhe politik, po edhe privat, edhe personal, të lidhur me këta personazhe. Di shumë mirë se si çfarë raporti ka qenë. Ka qenë një i për ka qëndruar si përbuzur edhe për Ballë Lirmetës edhe përpara sa liberisht. Ne e dimë shumë mirë këtë gjë. Ne kemi parë dhe në raportet drejt për drejt, edhe të afërt dhe raportet që se keni parë. Do dihet kjo punë. Tani kuptohet i interesonte një anturazh i tillë që me cilin shiste dhe blinte, edhe ku kjo gjë interesonte do mund të ecë. Tash që kjo situatë është prishur, e keni parë. Gjoni ulërimat, jo kufoma, jo bota e përteme, jo marrëzirat që s'kan lidhe as me politike, as me veprimin kushtetues, as me veprimin qeveritar. Kështu që këtu s'kemi, këtu s'ka si surprizë në këtë mes, dihet që cili është fati arshëm dhe unë i opozitës, pa diskutim, dihet që rritmet, tempi, nervi i opozitës, absolutisht është krejtësisht ndryshe, qoftë me Berishën, qoftë me Metën, këto janë të edin gjithë, edhe gjithë shqetësimi madh për të goditur procesin në PD, përqendrimi fort për të goditur Ilir Metën kur ishte president, ishin vetëm këtë, kishin konstante, s'kishin asgjë tjetër. Ne sot kemi një situatë të tillë ku gjërat duhen të denoncuar. Para pak, nuk e di nëse e keni pas mundësi ta lexoni, unë kam lexuar dhe kam bërë një postim gjatë me deklaratë shumë të rëndë që kam dëgjuar nga Ministri i Jashtëm Dendjas. Nuk e di nëse e ndoqët në Sky në grek, ku thotë që... Pash reagimin tuaj. Po, deklarimi shumë i rëndë. Ministri grek thotë që ne kemi çdo gjë në rregull me Ramën, pa i nuk merë do të mandatit e tek presidenti, pra për të bërë kufirin detarë si të dojë, kupton? Dhe ne me zi po presim jasat të lërgohet kjo president, dhe marrëm punën tonë. Pra ne kemi, si që kuptojmë, do në përbalja ka qërë shumë e fort, se të bëjmë fjallë për interesa komtare në mes. Dhe kushdo që mbron interesat kombëtare është problemi i madh për Edi Ramën. Po thonë se ministri i Jashtëm grek pohoi se Rama i ka premtuar që marrveshja do bëhet siç doni ju sapo të largohet Ilir Meta pasi ky president ka dëgjuar. Jo, më thotë shqip të them fjalë për fjalë. Unë ta citoj atë ditë, nuk s'kam sepse ta citoj në do ta nën kuptoj këtë gjë. Ai ka thënë fjalë për fjalë. Ka thënë këtë gjë. Ja çfarë ka thënë? Ka thënë ai ra dakord me ne që të shkojmë në Hag sipas rregullave të detës ndërkombëtare. Kjo nuk është bërë ende pasi presidenti nuk i jep autoritetin për katës kryeministit. Presidenti padyshim do të zgjidhet një tjetër në Shqipëri 2-3 muajt e ardhshëm. Pra, e gjithë kjo atëherë është e realizueshme. Kupton se ç'është ndodhur, po jo, kjo është fundi. Fal, mos të ndërhyj në këtë, ta mbaroj dhe pastaj fal çfarë dësh dhe nuk flasun deri në fund. Ktu çfarë do të thotë? Ta përkthej. Për ata që udhëm Shqipëria. E pare punës, ne kemi pasur një marveshje, filloj një grup në negociator për të marveshjen me detin, i cili nuk është mbyllur ende. I cili drejtoj nga, i cili ka pasur drejtues teknik dhe u e propozua nga Edi Rama. Pa mbyllur misioni mandatin, ka marrë, është akredituar nga Presidenti i Republikës, siç kushtetuta thot, ende ai grup nuk është këtej, ka filluar një marveshje, por përse ishte grupi i parë? Për të përcaktuar kufit detar me Greqinë, jo për të shkuar në Hag. Pse ishte ky vendim? Dhe pse nuk mund të shkojë dot kryeministri me vendimin e tij personal? Se duhet të drejtohet kuvendit të Shqipërisë dhe presidentit, sepse dihet shumë mirë që ballë për ballë në Hag, për ballë një palë greke, shumë përgatitur, me fuqi lobuse të mëdha, jemi të disfavorizuar dukshëm dhe të humbur që pa filluar. Dhe kjo është një çështje e ditur. Pse nuk, më fal, presidenti i Republikës ka kërkuar vet i ka kërkuar vetë kryeministrin të marrë drejtimin politik. Edhe Zoti Berisha ka deklaruar këtë studi që kishim rënë dakord që ti drejtoheshim Hagës me palën greke. Fal, unë po them çfarë ka ndodhur nga vetë ky kryeministër. Kërkoi dhe ju mbani mend, ju e kujtoni se këtu në këtë studi është diskutuar që ka thënë jemi gati të përfundojmë me veshjen me Ciprasin. Edhe do në shkruaj për Pashk, ju e mbani mend. Apo jo. Pavarësisht ndryshimit do të Greqi. Tani të ndryshosh
nga një platformë në tjetër për bëhet fjalë për kufit detar, të Shqipërisë kufit toksor integritetin territorial, gjë e parë të drejtohesh presidentit kuvendit të Shqipërisë për të marrë këtë vendim. Kto marrëveshje këto gjëra nuk i njeh njerëj. Unë po flas përpara ambasadorit se nuk më takon të flas përpara tij. Ai vet, unë ne që jemi tavolin nuk dim cila është kjo marrëveshje politike. Çi ka ndodhur? Dhe çan ndodh? Dhe thot ministri i jashtëm Greqisë, mezi presim thot që ti ke ky president të vi një tjetër që të na japi që të marrim atë që duam. Po mund të ndodh kjo? Mund të pranohet kjo? Kjo është situata në cilën ndodhet Shqipëria. Dhe prandaj sigurisht qenit ball për ball, edhe në planin opozitar, sigurisht është qetësim madhor se do përplasemi në radhë para për çështjen kombëtare. Për kufit të Shqipërisë. Pas diskutim që temat e madhore, siç është korrupsioni etj, cilat janë aty, edhe problemi madh i pastrimit parave që përshkatron ekonominë shqiptare kryqja themel. E vazhdojmë të jemi listën e zezë edhe sot këtë ditë, edhe para 3 javësh na erdhi, pra ka probleme të mëdha Shqipëria, vërtet ka disa që jetojnë rehat, por Shqipëria po ç'bëhet. Më morë shumë kohë me sot. Është shumë e rëndësishme kjo që thot zoti Vasili, sepse mendoni që kur ata grekët, një personi si presidenti i Republikës Meta, i cili gjithmonë ka patur, ka qenë domethënë një njeri me vizion për politikën rajonale, dhe ka qenë një nga njerëzit kur Rama provokonte Greqinë me retorikën e tij boshe, duke nënkuptuar që unë do t'i ngrej vlerat Shqipërisë, ishte pikërisht Meta që vajti në Athinë me një grup parlamentarësh për të zbutur dhe të riaktivizuar si një nevojë ndaj një partneri strategjik siç e kemi Greqinë, Italinë, Gjermaninë dhe vendet e tjera. Në përgjigje të pyetjes tuaj është me shumë interes, unë këtë gjë të re që po ta quaj fronti opozitar është shumë i rëndësishëm dhe që mund ta krijojnë, domethënë edhe LSI-ja dhe partitë të tjera me në qendër Partinë Demokratike dhe kjo është pikërisht front sepse janë pozicionuar në atë spektrumin politik në djathtë Partia Demokratike, në qendrën e majt LSI-ja dhe të tjerë, por njerëzit i motivon, kjo është e para, e dyta. Njerëzit kthehen te liderat e fortë. Nuk është se Partia Demokratike që përpiqet Rama bashkë me të tjerë të sulmoj zotin Berisha. Zoti Berisha ka diçka që nuk e kanë të tjerë, sepse boll të zot janë edhe antarët e kryesisë rithemelimit e njerëz me integritet e intelektual e tjerë, të cilët do të veprojnë në mënyrë komplementare shumë drejt e tha, edhe kjo është logjika e çështjes. Por ky sistem që Rama e degeneroi në një vend, në një demokraci hibride, që e ka krijuar që drejton vendin me një sekte dhe nuk pyet asnjë njerëz tjetër, sigurisht do të ka nevojën e rikthimit të liderëve historik të tranzicionit shqiptar, sepse kanë në të gjithë opinionin publik kanë pjesë të përkrajes së tyre. Dhe në këtë kuptim janë këta që unë e kam thënë dhe një artikull, garantorët e sistemit të vjetër, të cilët do të bëjnë mundësinë e hedhjes poshtë të kësaj klike që ka kapur Shqipërinë dhe po e mbyt nga fyti. Dhe po të jemi se propaganda e Ramës, që në fakt ka kapur vetë sistemin, shtetin edhe bashkëpunon me të gjitha elementët kriminal për të mbajtur në mënyrë të pazgjedhur këtë, nuk lejon asnjë frymë të re që të marri dhe të evidentohet politikën shqiptare. Kjo ndodhi me Thurjen, kjo ndodhi me deputetë të rinj dhe tjera. Prandaj, nevoja e domosdoshme për para gjithë shqiptarëve është bashkimi ndaj kësaj opozite të re e cila nga dita në ditë po frymëzon. Dhe pse po frymëzon? Po frymëzon se është më patriotike, mbështet çështje kombëtare, nuk ka një politikë të jashtme tradicionale në interes të vendit tonë, gjë që i mungon Shqipërisë. Shqipëria është bërë më keq se sa një republikë bananesh. Dhe neve miremi akoma pse erdhën këta dhe pse duan të bëjnë gjë të mirë. Dhe pse? Sepse kemi frikë që po i heqim ato atribute për të mbajtur këtë, më falni, mucihane në këmbë që mban herë. Dakor, shkojmë në publicitet e kthehemi për pjesën e dytë kur do të flasim për në fakt farsën e zgjedhjes së presidentit kur dihet qartësisht që kryetari se zoti Rama do ta zgjidhë të vetë. Vetë ofrimin e Ali Bejajt për të bërë opozitën fasadën, në fakt po shkojmë aty ku kishin parashikuar që të gjithë
presidentin do të zgjidh Edi Rama. Pamërsisht se Ali Bej ka shprehur gatishmërinë edhe në 12 të natës preti telefon të Zojit Balla dhe është i gatshëm bisedoj me të. Publicitet e kthejmë pjesën e dytë.
Jemi kësirë për pjesë e dytë, flasim për presidentin, shkojmë me njëherë të inserti 3. Dhe ne do t'i qëndrojmë sa e marveshje. Ne nuk do të propozojmë emër deri të djelën në orën 16. Me shpresën që Partia Demokratike, grupi më i madh i opozitës, do t'a ushtroj këtë të drejtë. Por 12 natës, në qofë ndronë mëndja, pra mësë 12 natës imi gati të mblidhemi të vazhdojmë atë dokument. Jemi këtyre, pëse qeshë, zëti Vasili? Nga dishmëri për diskutuar për presidentin 12 natës nuk është serës dhe të regon. Nuk më bie ta flasë për paro erëti në këtë rast, po vetëm 2 minutët do marë. Tani, ju dha 2 insertet një pasnjëshme. I pari, flasë pak të respektojmë njerëzit, të respektojmë qytetarë, të respektojmë gjithë shqiptarë. Tani, ne, thotë Kavlion Balla, nuk do propozojmë kandidatë. Po qarë është kjo? Edhe po i lëmë opozitës propozojë kandidatë. Ta din gjithë shqiptarët. O, shqiptarë, 20 deputet mund të propozojnë kur është procesi, një njëri që nuk është me pranga, me njëra, që i ka pa to. Shqipërës o këtë e legjore? Nuk e ndalon do të as Kavlion Balla, as kanë me qa mund të ndalojnë. Kanë drejtë dhe mos të votojnë. Po ti thuash ti opozitës që ta unë po të garantoj ty që ti me i ke... Me i se të fjera mund propozosh kandidat. Mund propozosh, kjo është nuk ka ndodhur një historinë 31 vjetë politik, ju i mani mund që të gjithë. Marveshjet që janë bërë gjitha. Që kush marveshja? Marveshja do thotë, unë e gëzoj këtë të drejtë, unë, po unë do heqë dorë, do të thotë, kandidati, marveshja, kush do ishte kandidati, marveshja që diqme, e bën këtë nërët mafë. Opozitës, merë ti do propozosh për kandidatët dhe ne do zjedhim një kandidatët tu. Ne, po heqim dorë nga kjo e drejtë, thotë Kavlion Balla. Këtu bëhet fjallë për një kompromis, që nuk është kushtetus, po është politikë. Unë nuk do të shfrytëzoj këtë drejtën time, e kam, po nuk do të shfrytëzoj. Ti drejtë ke i të reti, thotë, e ke këtë drejtë, po kush më ndali këtë drejtë? Kush e ndali këtë drejtë? Kush e ndali të ajo pytje? Rama ka thënë, tek i katrit do bëjmë propozimin. Do bëjmë propozimin. E ka mbyllë Rama. Dhe baron. Por tani, që ta lidhim pak atë dhe ta mbyllum pjesën time të mos markohë njerë jutë. Është shumë e qartë që ajo që diskutuam pak minuta më parë, kura i thotë me zi presim, shumë i sinqertë, ministri grek, që të i largohet kjo president, që të zgjedhim atë presidentin që Ramës ja bën autostradë, që të shesë kufit detarë, kjo është dhe gjithë loja, kush është pjesa komike? Ja kam thënë, ishin debil të dobishëm dhe u këthyrë në debil një përdorimsh, tërë këta që dollën edhe thanë, këshim marveshje, do bëjt 12 natë. Që ka 12 natë nësë marveshje? Këa dretë propozojnë raundet 8, datën 30 do vemi ne? Po kështë ndalë? Kështë ndalë drejtën mu? Kështë ndalë këtë drejtë? Ta di që po bëjnë? Po bëjnë vetëm një gjë. Kjo është gjë që vjen erë gropë septike. Po përpichen që ato garniturën, që sharake, gjoja për të lidimuar procesin, po përpichen të bëjnë këtë gjë. Dhe kaqë. Kaqë. Në funksion të zhakes, ju thonë, ta që e njojnë zhargoni e dinë mirë këtë punë se gjëtë thotë, në funksion të saj, vazhdoj një loj të pështirë. Po këtë në fakt nuk e bore vetëm Alebej, e bore edhe Aleatuere në qenë, e bore edhe Zëti Duka, e bore Zëti Mediu, e bore edhe Zëti Edrizi. Pra në gjitha partit opozitarë përveç për dësë të Zëti Berisha, për dësë Zërtarë dhe Jush. Problemi është, që t'jemi të sinqertë, marveshja... Ti përmendim gjithë, pra. Që t'jemi korekt, marveshja ka qenë Balla Alebej. Dhe që nuk më thua do të qimi që ka qenë marveshja me gjithë partitë opozitare. Në mos ka bëjë s'kan qenë prezente. S'kan qenë fare prezente, shi të lutëm. Dhe di bëjë kërkën pra të që i takonë. Në takimi kanë bajtë. Po, kanë janë largurë më parë. Kjo është bërë takimi që bëjtë kërën së kërëtarëve, në ditin që caktohet data e zgjedhjes. I takonë që t'jenë atje sepse mullojnë janë kërëtarë grupesh parlamentare. Takonë, parë se t'ja e fjallën Zëtë Brykbashi, inserti 2, Berisha për Alibej. Përveç autoritetit që jep Edi Rama, Ali Bej nuk ka asnjë autoritet dhe tagër nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Brykbashi, nuk ka asnjë autoritet, thot Zoti Berisha, ndërkohë që Ali Bej thot edhe në 12 natës po të më thrasë Balla, që të bëjmë dakord, unë jam gati. Ky është problemi Ali Bejit. Sepse vendos veten me njërë offside, e vendos në pozicion një ashtë loje politikisht me atë që presin jo thjesht... Do shte e si qërtë? Po bishë, pra e ca prandaj thash është problemi ti. Por individual, Ali Bej nuk përfaqëson grupin parlamentar, nuk e deton grupin parlamentar.
Unë madje, po ta kërkoni, jam i pari që kam deklaruar nuk njoh autoritetin Ali Bej, sekretar grupit parlamentar, prandaj nuk marr. Kur të gjithë ishin në mbledhje me të, unë e bojkotova atë mbledhje. Arsyeja, nuk është kryetar grupit parlamentar. E më than atëherë, po e ka njohur Berisha. Unë po them ndonjëherë, nuk është kryetar grupit parlamentar. Arsyeja, sepse u zgjodh me votim të hapur në 30 gusht. E palishme, nul. Këtë gjë e anulloi Kuvendi 11 dhjetorit. Që ka një gjykata sot, ka një vendim gjykata që thotë po, kanë drejt me këtë. Ali Bej ka drejt në ankimit, po nuk ka vërtetuar që ka drejt ai. Që do të thotë, Ali Bej nuk është nën kryetar partije, nuk ka tagrin si ma statutit që tjetë kryetar grupit parlamentar. I ti lëmë këto teknikalitete. Nuk ka asnjë mandat politik për të quar për para këtë proces. Ka një rezolut të këshillit kombëtar, që është organit dytë me i lartë përfaqësues i Partisë Demokratike, a i që drejton Partinë Demokratike kur nuk është mbledhur kuvendi, i cili thotë që ne marim pjesë në procesin e zgjedhjes presidentit, nuk bojkotojmë, marim pjesë me votë, si thotë kushtetuta, dhe vota jonë është kundër, për një president që vjen nga Partia Socialiste, sepse kjo që po del tashmë në lidhje me këto deklarata që vjen nga fqinjët tanë, tregon edhe sigurinë e tyre për një proces kaq të rëndësishëm siç është ndarja e kufirit midis Shqipërisë, kufirit detar midis Shqipërisë dhe Greqisë, pra ata po vetëm po presin, nuk është çështje nëse, është çështje kur. Kanë gjetur bypassin e kushtetutës të presidentit të, dhe autorizimit që ja jep kushtetuta dhe gjykata kushtetuese e presidentit Republikës. Kush është bypassi? Është Edi Rama. E kanë bërë këtë bypass. Pra ne jemi kundër një presidenti që vjen nga majoranca, që do të kapi dhe ishullin e fundit të pavarësisë së organeve. Jemi kundër një presidenti fars, pra që duket sikur vjen nga djathta, por në fakt është një kapje indirekte e Ramës. Pse? Një president që duket sikur vjen nga djathta, vjen nga një grup deputetësh që e përcakton Edi Rama që janë opozita, megjithëse nuk ka deri më sot një grup deputetësh që ka bërë propozime që i kanë shkuar Edi Ramës, pra ta themi edhe këtë. Por skema duket kjo, dhe një president i djathtë i cili nuk thot asgjë. Praktikisht Rama thot çdo më jeu adhash dhe presidentin. E morët, ky e ka, ja, ju e keni tuajnë, dhe kjo është një kapje, egzakt ajo në fund fare që do t'i voliste më shumë se çdo gjë e Tiranës, thoshte, nuk i ka mund gjithë pushtetet. Dhe në fund fare realizonte përsëri objektivat e ti. Kështu që, këtë e kemi thënë, kjo merë votën tonë kundër, pra ne marim pjesë në mënyrë aktive duke votuar kundër këtë lloj farse. Por, duke qenë se, thot rezoluta, dhe është rezolut detyruese, edhe për grupin parlamentar, një deputet individual mund të bëj atë që mendon ai, se kështu thot kushtetuta. Por grupi parlamentar i Partisë Demokratike përfaqëson programin politik të Partisë Demokratike. Dhe Partia Demokratike janë anëtarët që zgjedhin organet më të larta, të cilët vendosin linjat politike dhe më pas grupi parlamentar i ekzekuton në parlament në mënyrë më të mirë të mundshme. Kështu që askush nuk i ka dhënë tagër Ali Bej dhe askujt tjetër për të bërë këtë që po ndodh. Procesi i presidentit nuk është proces legislativ. Kalon ky ligj, futet në programin e punës parlamentit, më pas e fusim tek programi i punës komisioneve, e ca vëmë në seancë plenare dhe punë dy javësh u miratua ligji. Jo. Është proces politik i mirëfillt, është proces kushtetues, është proces institucional që për shkak se presidenti në 2016 në Rama i hoqi pushtetet me tekstin kushtetues që e imponoi. Pra, marveshja jonë për të miratuar kushtetutën, ndryshimet kushtetuese në 2016, ishte se ne siguruam disa momente kyçe moskapjeje, por Presidenti i Republikës e zhveshi në emër të reformës, e zhveshi nga kreu i KLD-s, i Këshillit Lartë Drejtësisë, sepse donte të mos kishte, mos ta pengonte presidenti, kushdo qoftë, ta pengonte tek pushteti i drejtësisë, i hoqi kompetencën për të emëruar dhe shkarkuar prokurorët dhe gjyqtarët, i hoqi kompetencën për të propozuar të nëndë gjyqtarët i gjykatës kushtetuese, pra gjykata kushtetuese që marr kontroll qeverinë. Të gjitha këto ja hoqi, ja zhveshi, nuk ja bër 2008 këto. 2008 as i ka hiqë asnjë kompetencë presidentit të Republikës. Ky e zhveshi dhe e ka lënë këtu kush. Tani
mirë keq mbetet kreu i shtetit, është i rëndësishëm shumë. Por, procesi ka marrë një rëndësi shumë madhe. Procesi zgjedhjes presidentit. Do të prodhoj krizë, apo do të prodhoj konsensus dhe stabilitet politik. Do të shkojmë drejt një presidenti që përfaqëson unitetin e popullit, një figurë reale, apo është një shumë zero atje që nuk i thot gjas kujt dhe periodoj nuk i bën dëm, nuk e pengon dhe kryeministrin. Kështu që ky është procesi. Ne themi ke kapur 90% të pushtetit publik. Pjesën presidenti i Republikës kërën shtetit, nëse si jam 100% dakord me atë që thot zoti Vasili, sepse është dhe kjo ajo që thot rezoluta, thot nëse për shkak kapjes pushtetit, majoranca pranon që presidenti të vijë nga opozita, jo nga Partia Demokratike, nga opozita. Po jo vetëm si kandidim, sa e tekemi drejt kushtetuese, ne i bëjmë 20 firma ne. Për çuar dikë që nuk do marrë votat dhe do të rrëzohet. Nuk është ky qëllimi. Por edhe rezultati final i votimit është një president që vjen nga opozita, që do të bëjë një balans për aq sa mundet një qeveri e cila nuk po ka fre në asnjë drejtim. Mund të bijem dakord për kriteret se si duhet të jetë një president republike, pa përjashtuar të qenin një figurë politike me eksperiencë, që ka eksperiencë për burë shteti, në kuptimin e si koncept, pra mund të jetë një burë apo një grua, nuk ka rëndësi. Dhe aty mund të futemi në këtë lojë. Pata, unë bashkë me zotin Boqi, patëm një mandat eksplorimi, kemi një mandat eksplorimi me partitë aleate, situata është kjo, do më në qëndrime, pra askush nga ne nuk sheh në horizont ishullin e një presidenti konsensual. Pse? Se Rama e ka thënë shumë qartë, në raundin e katërt, ju propozoni, në raundin e katërt e propozoj unë. Para një jave, zoti Bardhi, në tabloj. E propozoj unë, vetëm të gjithë. Para një jave, zoti Bardhi, ngarkoj Fatmir Mediun të negocioj me grupin e folklorës që edhe ata të bashkoheshin tryezës për presidentin. Negocioj zoti Mediun me ju që të bashkoheshin me zoti Bardhi? Dgjoni, unë kam patur bashkë me zotin Boçi, kemi patur tagrin për të konsultuar me zotin Mediu, me zotin Duka, me zotin Dule, me zotin Sheu, me LSI-n, me zotin Vasili, me zotin Kremati, me zotin Idrizi, i kemi bërë të gjitha këto konsultane. Kemi ndarë qëndrimet përbashkëta, kemi parë dhe qëndrime që të cilat nuk janë konvergjente në funksion të një gjëje që është zgjedhja e presidentit konsensual. Sepse por të një gjë ishte e sigurt, të gjithë ne nuk shihnim që Edi Rama donte president konsensual. E qartë. Pastaj se ç'bën zoti Bardhi apo zoti Ali Bejaj, ngarkojnë dikë për të bërë diçka tjetër, pra nuk ka rëndësi. Ky është proces politik dhe konsensusi nuk është nën kushtetues. Konsensusi, e kam thënë herë tjetër, është materie e pastër politike. Ndërtohet mbi bazë të ingredientësh që ekzistojnë dhe një vullneti politik për ta bërë. Përndryshe, aty e kemi votën. Nxjerrim një kandidat me 20 firma, shkojmë e votojmë dhe të shohim kush del më i miri. Praktikisht, e gjithë kjo histori në fakt tregon vetëm një gjë, se sa e përçar është ajo dhe se si është bërë opozita në parlamentin e Shqipërisë, dhe në fakt. Dhe zoti Bylybashi thot tani që ky është një kryeministër i cili ka kapur 90% kushtetin publik. Jo, e tha tani. E tha, po kjo dihet, unë është konkluzion. E tha tani prapë. Ka studim për këtë që e thot. Po, e tha tani prapë. Do të them, dhe i ka mbetur vetëm presidentit, dhe cila është mënyra aktive se si veprojnë Partia Demokratike e zotit Berisha dhe zotit Bylybashi, votojnë kundër dhe rezultati i kësaj cili është që edhe presidenti prapë shkon tek majorancë. Domethënë, këtu nuk ka. Pra, po të votojmë që të votojmë bashkë me kandidatin e Ramës. Ne quhemi që kemi kontribuar tek proces. Ja ta mbaroj logjikën. Zoti Bylybashi tha tani që unë kam qenë dhe jam i mandatuar, megjithëse her pas here ngatronte kohët e foljes, me sa duket nuk dihet akoma nëse vazhdojnë të jenë apo jo, domethënë. Ta shpjegoj arsyeën se kandidatët mund të futen deri në raundin e katërt, kandidatët konsensual. Për DNI. Dhe nëse bien dakord, edhe në raundin e 5. Kanë qenë mandatuar që të diskutojnë me opozitën për nxjerrjen e një emri, besoj, apo jo, se kjo është procedura që bëhet politikisht domani. Lexo rezolutën, është për të gjetur qendrime të përbashkëta në lidhje me këtë çështje. Nuk i keni gjetur këto qendrime të përbashkëta.
Dhe nga ana tjetër, ju kërkoni konsensus. Jo, vetëm që ne përpara, po edhe për të parë, ora ekzistojnë parakushtet për një konsensus të vërtetë? Ju kërkoni konsensus tek zoti Rama, në lidhje me atë që presidentin ta propozoni juve, por ndërkohë ju nuk gjeni dot konsensus me tuajt që i keni aty brenda. Ju fat, nuk është shumë problem, jo, po devijoj komplet gjithë çështjen. Po a kam të po deformoj. Po Petrice, se duan ta mbaroj edhe pastaj do të dorë. Nuk gjeni konsensus brenda për brenda grupit tuaj. Ju thoni që nuk është i mandatuar zoti që ka emrin Ali Behaj dhe po nga organet e partisë. Unë besoj që nuk është. Po unë nuk e di kë keni ju kryetar të grupit parlamentar. Unë nuk e di. Nuk ka kryetar grupi. Nuk e di, a e mblidhni dot ju? Vendi ka konstatuar vakancën e kryetarit të grupit parlamentar. A e mblidhni dot ju grupin parlamentar dhe a caktoni dot ju një kryetar të ri të grupit parlamentar? Këto janë ca pyetje që besoj mund të jepni përgjigje. I gjeni Ali Behajin, përcaktoni një tjetër sepse të paktën këtë gjë mos, domethënë ju mund t'i thoni Ali Behajit gjithë ditën që është kushtari i ballës. Por do vijoj zbatimi i statutit, do të shihni edhe këtë pjesë. Po vetëm një gjë. Domethënë, ju i thoni Ali Behajit që është ushtari i ballës. Dhe mund tjetër, ore, nuk e di unë këtë, nuk vë dorën zjarrun për Ali Behajin. Por në parlament, ai njihet në parlament, ai sot e kësaj dite juridikisht njihet si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Apo jo? Fiks. A është kështu? A është aty, do më nuk e ka bajtur, nuk e ka bajtur e mërë tjetë. Po e thot me Edi Rama, po këshu është realiteti, nuk gënjen e i këtu ma do mundur. Pra, ajo që kemi thënë është që Edi Rama do të caktoj opozitën. Po jo, më jo, është, ore, ndroni juve dhe provoni Ramën, bisedon me tjetër kryetar të grupit, a i pyët, bisedon me atë që njëhet juridikisht si kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ashtu si, a mund ta mbaroj mund që ta mbyll këtë? Po flas fare apo zbret vita duart me syrin. Shikoj pegun që është shumë e shenja me. Dakor, ta mbaroj. Domethënë, në këtë situatë, pra kjo është e gjitha dhe Rama është në drejtën e tij ta bëj këtë lojë. Ti a fusi thikën sa më thellë opozitës dhe ta përçaj edhe më keq se ç'është e përçar. Dhe këtë po është duke e bërë shumë mirë ai. Puna, pyetja ime e fundit që kam, edhe për zotin Bylukbashi, edhe për zotin Vasili është pse e kanë rënë në këtë lojë të Edi Ramës? Edhe zotin Berisha po ta kisha këtu do e pyesja, pse ka rënë në të lojë të Edi Ramës? Pse këta vazhdojnë përçarjen akoma më shumë? Njërin e pushkatojnë si tradhtar, tjetrin e nxjerrin si të shitur e kujun se çfarë. Kjo është gjithë situata e kësaj, ai do e zgjidhë presidentin vetëm. Edhe në raundin e 4, raundin e 5, po ju keni rënë lojë gjithë. Edhe atë, domethënë, juve, po ja pra ta thash sapo ta thash tani, nuk keni asnjë lloj shansi të paktën për presidentin të krijoni një konsensus të gjithë si opozitë. Dhe të paktën ta sfidoni Ramën duke pasur juve një qendrim të përbashkët me emrin e presidentit gjithë. Po kështu siç jeni, ç'a të bëj? Është në rregull, është konsensus. Po patjetër kjo është. Shpjegojmë dy tre gjëra. Tani edhe ata që na dëgjojnë kanë qep të dëgjojnë të vërtetë, po si Smicer gjën gjithë ditën në për lexojnë për portal. Si është procesi president, a dinë shqiptarët, i lëm këto tymset. Procesi presidenti që në vitin 2008 është e qartë, është dhënë një atribut cilin e ka majorancë. Ja ka hequr të gjitha kufit për të ndalur, për të kufizuar. Praktikisht ja ka dhënë këtë instrument që quhet instrumenti zhbllokues. Ka një mekanizëm në tre raunde që kërkon shumë i sulcuar, por ka të garantuar që mund ta zgjidhë një shumit që ka 71 deputet në sanë e parlamentit e zjetë presidentit. Kjo është akuptojnë të shqiptarë. Tani ka majoranca e majoranca. Sepse dhe në gjithë botën, ka po me shumit thjesht gjithë dhe në për përëndim. Po ka majorancat manqura, ka që e vën interesin e vëndit, interesin afat gjatë vëndit në tavolin dhe diskutoj, ka që thonë rëmbejnë, edhe dy është kjo ideja, është i zgjoti, rëmbejnë rama, është këtu e bleu, kapi, bërë, edhe këte kemi përpiqim të institucionalizojmë. Ne si jemi për këtë? Ne po themi Shqip, që a ka, kishte premisa për të diskutuar? Ky është ajo për cilin po thot o erti. Ka premisa kjo majorancë për të folur për këtë gjë? Cili është konstatimi? Jo. Ka të qartë në raundin e 4, ne do përpozojmë presidentin dhe kemi gjitha votat, jo 71, po dhe të samë shumë se 71, kemi 77, sa i bje 78, që ta mbyllim këtë çështje. Atëherë, kjo mundësi, pra, ullje palësh në politike, ka vdekur. Instrumentet politike në këtë rast kanë vdekur. Pse? Sepse, ja të shpjegojnë këtë durim ti. Po shumë është ditë pse e thash? Ja të shpjegojnë, ti jabë dhe shumë, i ta kuptoj edhe shqiptarë. Ti i di, po e kam për tjerët, nuk e kam për ty. Ka pasur raste, në të shkuar,
ku ka pasur pa majoranci kanë pasur shumicën e plot të gjitha dhe votat e shumicën e cilësuar me rastin rëmarin rastin e Alfred Mojsiut majorancë e kohës e përgjegjshme duke ndjerë veten në faj në kuptimin përgjegjësi politike për shkak të dushkut që ndodhi megjithëse 84 votat që i duheshin presidentit i kishte nga e parë deri tek e fundi pranoi të zgjidhte një president që ishte i propozuar nga opozita. Jo detyrimisht, propozoi disa opozita, por pranoi një kandidat të opozitës. Kjo është ajo që quhet negocim i përgjegjshëm politik. Kurse kur ti e ke të prerë këtë punë, mezi po pret heqësh Ilir Meta se do ndash detin dhe të gjitha këto gjëra ne po i nxjerrim vazhdimisht atë i nxjerrim këto. Atëherë çfarë do thotë? Ne pjesë të këtij pazari nuk jemi. Këtu nuk ka lidhje me përçarje opozita, absolutisht. S'ka lidhje me përçarjen opozitës. Opozita nuk ndërtohet nga 1, 2, 3, 4, 5, sepse ne prodhojmë majorantë të cilat prodhohen nga një votim proporcional politik. Nuk votojnë majoritarë në Shqipëri. Kanë votuar, por nuk votojnë më. Dhe të tërë deputetët lindin sipas vullnetit të listave të partive. Kjo është sistemi zgjedhor, nuk po të them unë, kjo është e vërteta. Partia Demokratike e ka zgjidhur problemin në mënyrë të padiskutueshme. Kjo ka vdekur në mënyrë unanime se çfarë pozicionimi ka dhe kë ka mandatuar për këtë gjë. Brenda Alibej, po si mo Alibej, po mund të gjesh edhe 10 Alibej tjerë. S'ka problem për të ushitur për blerë, nuk është fenomen vetëm që ka ndodhur këtu, ka ndodhur janë shituar edhe në perëndim burra atë që dukeshin burra çfarë politika i ka këto, ama kush ka prevaluar? Prevalon cili është vullneti i partisë politike? I shpërur nga ata që e përfaqësojnë? Cili është vullneti i elektoratit që ata përfaqësojnë? Ky. Dhe e para, e dyta. Përse ato kanë grupit parlamentar? Ne jemi në kushtet e një dhunimi të tmerrshëm të rregullores. Ju se ndiqni, keni interes, dëgjoni çfarë thot Rama, çfarë thot Alibe. Unë, ja u kam dëshmitar Oerti, kam pa fund demonstrime dhe me shkrim se si dhunohet rregullore e kuvendit Shqipërisë. Pra dhunohet haptas në të gjitha elementet. Dhe ky është një dhunim. Partia politike është ajo që përcakton grupin parlamentar dhe kryetarin përkatës. Që ta dini, kryetarin e grupit parlamentar përkatës, jo të njërit, por në mënyrë më të paligjshme në botë të tre grupeve, propozimin e ka çuar Lulzim Basha me firmën e tij në Kuvendin e Shqipërisë në fillimin e mandatit në vitin 2021. Në teori, dhe ashtu sikur se rregullore kërkon, do ta çonte kryetari i grupit parlamentar. E di ka çka çuar Lulzim Basha? Me firmë ka çuar grupi parlamentar tjer, Fatmir Mediun atje, edhe me Siladotet, që është shkelja më flagrante e rregullores. Vetëm për atë mënyrë siç komunikuar, grupi parlamentar ishte institucionalisht i gabuar. Dhe sot grupit parlamentar vendi duhet ta refuzon. Po ta refuzon në mënyrë të padiskutueshme. Por i duhet është duhet po ishte tha, i vazhdonte pazari. Pazari është pazar. Nuk kemi këtu të legjitimojmë që pazari është rregulli, apo është ligj, jo nuk është ligj. Pse refuzonte kuvendi? Po sepse ska, pra si mundet që kryetari i Partisë Demokratike të kandidojë të tre grupe parlamentare? Grupi i Partisë Republikane apo i PD-s? Po edhe të vetin. Edhe të vetin. Por i duhet edhe të vetin. Kryetari i grupit e çon. Pra e çoi me shkresë nga partia. Rregullore nuk sot këtë gjë. Edhe jo është keni dhunoj. Këtu, më fal fal. Jo, këtë ndrosh. Ose e parë kryetari i grupit. Më fal fal. Jo, fal. Problemi është i tillë. Ata kanë shpallur, fal fal. Është shumë e qartë. Partia e që ka autoritetin, Balbam të asë në Shqiptasë më seriosisht, pa hedhur kumja. Jo, më ju nuk përra si kuj më Jo, për ty më, se kam, e kam fjallin në të. Kjo ta marrë që këse ta kuptoj njërëzë. Partia, që e ka këtë tagër për të vendosur kryetarin e grupit, bile kryetari i grupit në Partinë Demokratike e që një nësuar me postin në kryetarit partisë. Po, ashtë. Pra do të thotë, këto atribut, nuk e ka Rama, që unë dua Ali Beaj. Po se ke ti mo çfarë do ti? Se startojmë ta ulën ballon ty, se ti dua. O Petrit. Ata kanë marrë vendimin. Do të shikoj çfarë. Kryetari i grupit është vakant. A mundet të fal, po më deri këtu jemi dakord bash? Po jo më jo, nuk jam. Jo, këto janë rregullat, po rregullat. Jo më jetë dakord me mua. Këto janë rregullat, rregullat ti di më mirë se unë pa diskutime dhe oer di. Ço funksionon? Jashtë rregullave? Tani. Fal, bëj pyetje. Për ti ky bëni fushat ju? Përcaktoni minutazhin ama, përcaktoni rregullat ju, i respektoni. Këto rregullat janë për ne. Për të shkeljeve që ju keni konstatuar kjo shkeli, kjo është një vit përpara, po që kujtoheni ti thoni sot. Jo më ç'është kjo zyrtarisht. Po më fal më burta më. Një vit përpara, një vit përpara. Jo, mos ta nxirr sikur jemi një vit përpara. Thuaj me atë që the. Një vit përpara ishte kryetari Lulzim Basha. Dhe nga ana procedurale nuk qëndronte, po nga ana politike ishte rregull se ai e përcaktonte kryetarin e grupit parlamentar. E kishte atë takë. Jo, nuk e kishte thotë Erdi. Edhe ti ashtu thotë, do ta çonte grupin. Për sa i takon anës formale, por nga ana politike, po ti sqaroj të dy krahat,
Nga ana politike nuk kishte kontestim. Të paktën politikisht, kishte një pjesë që ishte prap shkelje rregulli. Në këtë rast, ke në të dy krahat, dhe nga ana politike dhe nga ana e rregullores, kjo gjë është e rënë. Pra, vazhdimi, kjo ideja, vetëm kaq të marrë fjalën. Ideja që ky është një rufian i madh ky Edi Rama, që ky s'do ja sa ai njeh vetëm atë, këto janë vulgaritete, batakçillëqe që s'kan lidhje as me politikën, as me rregullat. Kaq të shpjegoj. Pastaj Edi Rama mundi marrë difuzi gravata të formalisht ai është i regjistruar si kryetar, formalisht është i regjistruar si kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ky problemi që kanë argumente. Po çfarë më këtë rregull? Unë nuk kam dëgjuar për këtë se mund ta shpjegoj. Keni ju probleme. Po jo, jo, po ne nuk kuptojmë ku e keni çfarë. Ama kuptove, ama kuptove. S'kam problem, nuk qëndroj këtu se gjë se ku po thosha ku e ke problemin argument. Po pra që unë vazhdoj them që ky është kryetari. Jo, pra jo, ta shpjegoj, ta rrezoj unë atë që po thua. Së pari, kuvendi i Shqipërisë nuk mund të imponojë ai rregullat në lidhje me një parti dhe grupin e saj parlamentar. As kushtetuta, as kodi zgjedhor, as rregulloria, as statuti, as rregulloria e kuvendit, as statuti i Partisë Demokratike, nuk edhe i Partisë Socialiste. Dhe as rregulloria e grupit parlamentar nuk lejojnë askënd të largoj dikë nga grupi parlamentar. Ç'ndodh? Lulzim Basha merr një vendim dhe akt i tij, që nuk është vendim, se ti vendim duhet të kesh një bazë. Ti pezullon zotin Berisha. Jo pezulloje, e hoqi nga grupi parlamentar. E pezulloje. Pastaj u përjashtua. Po tash problemi im është ky që përveç mbrojtje politike jam dhe jurist. Ë, nuk ka kuptim ajo që thua. Nuk ekziston. Po çu tha ai po? O tall dhe balla në parlament me këtë histori. Po. Pra nuk ekziston pezulloj, ai e hoqi nga grupi parlamentar. Kur e çoi listën në parlament, nuk ishte Sali Berisha. Parlamenti duhet t'ia refuzonte këtë, sepse një deputet, thot rregulloria e kuvendit, dhe duke nisë nga kushtetuta, largohet me vullnetin e tij nga një grup. Sepse edhe me vullnetin e tij deklarohet pjesë e grupit. Ç'ndodhi më tej? Largoi 4 deputet të tjerë në mënyrë ndëshkuese. Flamur Nokën, Albana Vokshin, Luan Bacin, Mons Paun, mos gaboj. Pra, 4 deputet i përjashtoi nga grupi me vendim për sërin shkelje të kushtetutës, kodit zgjedhor, rregullores kuvendit, statutit partisë, rregullores grupit parlamentar. Tani shnohet me kuvendin. Kuvendi i merr ti mirëqëna dhe i heq këta nga grupi parlamentar. Pyetja që kemi bërë, kërkesa që kemi bërë është kush është vendimi i kuvendit për të vendosur për këtë gjë? Nuk ka vendim. Dhe bazuar ku? S'ka mundësi të ketë, apo? S'ka mundësi të ketë. S'mund të ketë, por në, i ka bërë fakt. Po si me pasoja mbi funksionimin e grupit parlamentar dhe të drejtat e deputetëve individual. Si ka ndodhur kjo? Jo, ka ndodhur një tjetër. Se Edi Rama i ka imponuar mbi kuvendin, unë dua këtë opozit. Harrove dhe i detaj. Tani dhe një gjë tjetër. Fal, harrove detaj. I hoqi dhe nga pozicionet ku ata drejtonin në disa komisione të caktuara parlamentare. Unë jam një ata. Kam qenë në emision këtu me Hoxhi, Bashkën edhe kam qenë këtu në emision e morëm vesh në emision. Ali Bea. Tani me çfarë tek ka një gjë tjetër. Jo një gjë të vogël fare. Jo mos harroj se tek mos harro. Vajm vetëm. Ka një gjë tjetër. Ka një vendim gjykate që sot është vendim gjykate që thotë përveç që pranohet fakti që Lulzim Basha është kërkuar, ka dhënë tagrat Partisë Demokratike që të funksionojë mbi bazën e statutit vet. Derisa të vendosë një gjykatë tjetër më sipër, ky është vendimi i fuqi. Imagjino, ne funksionojmë me një statut miratuar të paregjistruar në gjykatë, ka bërë nga 2018 2021 të paregjistruar Basha statutin. Ne kemi dhe një vendim gjykate dhe operojmë mbi bazën e kësaj dhe i themi kuvendit, kjo është realiteti. Po. Ligjor i Partisë Demokratike. Edi Rama thotë, jo, unë nuk e njoh këtë sepse unë dua ta caktoj unë opozitën, dhe është Ali Bea 1-2-3 me radhë. Pse? Se do të bëj unë proces me ta. Në mos ja jap atyre, bëj farsën e një procesi konsensual, ku në fund fare nuk ram dakord e marr unë sepse më duhet për marrëveshjen e detit. Juve pra ndërton teknologjinë e konsensualitetit të rrem. Juve duke mbajtur syt vetëm nga Rama, nuk shikoni çka keni krahun. Po Rama kemi kundërshtar. Po ky është problemi. Që duke mbajtur syt andej nuk shikoni çka keni krahun tuaj. Dhe në krahun tuaj ju keni dy grupe tjera që nuk ju njohin aktualisht, janë brenda grupit tuaj parlamentar.
është grupi i zotit Ali Bejaj, janë dhe nuk njohin juve dhe ndryshimet që keni bërë ju. Nosa s'ke për të fut kur në politikë dhe mund të jetë vendimi jot shumë i mirë. Unë kam marrë atë vendim për tyrën politikë, siç mund merrja atë vendim. Do më lutem të bëj këtë, kur më bër pyetje mua, do shkosh tek Foltorja? Kur më kanë bërë pyetjen, atë që më kanë bërë pyetjen, i kam thënë këtë përgjigje. Dhe besoj si kjo edhe të gjithë kolegët e tjerë kshu kanë vendimin. Unë nuk punoj, nuk kam një studio ligjore dhe se studio ime ligjore bëj çfarë dua unë. Unë jam deputet i zgjedhur, jam edhe tek Foltorja po shkojnë të gjithë anëtarët e partisë që kanë punuar me mua për të fituar zgjedhjet, për të zgjedhur unë deputet. I kam drejtuar edhe politikisht dhe sa ko shkojnë ata atje, shkoj dhe unë ata. Përndryshe, unë nuk kam tagër më t'i dalë atyre përpara. Tani, ky është koncepti bazë. Të themi ne tani që Oerd Bylykbashi vendos mos njohë 44.000 anëtarët e partisë, pastaj e ka mbyllur në partinë. Fatkeqësisht presidentin e zgjidhni në parlament. Kur ta zgjidhni presidentin popull, mund të shkosh me të njëjtën logjik edhe për çështjen e presidentit. Ja pra po ta them. Po mirë se kush ndryshoi te kushtetuta. Juve ju duhen, juve ju duhen me kërpërat ndryshoi kushtetuta në 2020. Tani se kam fajin e ke fajin ti që ikën nga parlamenti. Po nuk ka pikë në rëndësisë, ti nuk ndryshon. Po kërpërat e ke fajin ti se kam fajin unë. Nuk ndryshon kushtetutën. Nuk ndryshon rregullat e lojës. Edhe një herë. Tani ti thua, fajin ti e kupton? Ky është kaq i zgjuar sa që ky shkatron demokracinë. Pavarësisht retorikës, pavarësisht retorikës, jemi në politikë gabim. Pra, hajduti që vjedh, që që vjedh dhe i kërë i patë shkuar ka drejt. Që nërguan nga parlamenti, a je ka fajnë, se ka mu fajnë. Kam arrit që ka jo. Ta që ti je eksigjant në ato që thua. Po, pa ti e. Tani ti zbesoj se vazhdo të mirë, Rama ka allë tjerë, po ne të ti dhe unë s'kemi allë tjela. Tani, parlamenti që jemi 122 vetë. Ka është një turpje mos thuaj që ajo. Çfarë po thua më? E ka fajin ky thash që iku nga parlamenti se kanë funksiononte, më fal fal. Ore e ka fajin ky që iku nga parlamenti. E ka fajin ti që iku nga parlamenti. E ka fajin Monika Kryemadhi që iku nga parlamenti. E ka fajin Sali Berisha që iku nga parlamenti. Kjo është historia më. Më thoni tani mua që ashtu korporata. Korporatën ju e lat atje se lashu. Dhe ju e kishit në listë nga mbrapa. Merr vendimin, merr tani do ndaj. Tani do të gjosh. Jo më jam thënë bëj shumë politike, do të shosh kushtetutën. Me të njëjtën retorik, pavarësisht se thoni, nuk do të dëgjoj. Përderisa do të më dëgjosh, nuk do të dëgjoj. Po mirë, më ta mbaroj fjalën se më ndërroi. Ti do të mbushësh mua mendjen në parlament, ishte i mirë apo ishte i mirë 122 veta, nuk ishte i mirë fare. Jo, jo, dakord të kjo. Vazhdon të parë tani. Po e ndan do të jap. Bim dakord me atë. Por fal, ndan të kish merr apo vazhdo ti. Ore ti më ankohesh mua për Edi Rama që ka bërë gjithë top zeza, ndërkohë që un po them e ke lënë ti ne ky ta bëj. Tek ty do ankohesh. Po kjo pra është. Po jo, ankohesh ta opinioni me ata që deri. Ankohesh para publikut. Jo, mos ankohe, më konstatoj. Ajo që janë ndonë ankesën e konstatimit. Po mlir ta mbarojmë ose s'po. Po ti ti thua e bëm u kuptuan sot që nuk do debaton. Tani çfarë që është? Fal fal. Po ja rrojë që ti ka për debatu, dakor. Jo, po unë debatoj sa duash, po nëse e lëm ose ai ta ndryshojmë, thuaj e ndryshova. Tani mund të filloj të flas me njëri tjetrin sa do të thosh. Po s'po bëj më bodë. E lishme është e lishme, pa lishme. Vetëm ta përfundoj këtë. Ti thua 122 ishte lishme. Megjithse keni ndryshuar retorikën, ju më thënë se bëni çdo gjë po bojkotoni dhe bojkotimi është bojkotimi edhe në këtë rast, si në të gjitha rastet. Është për shkak të pafuqisë që ju doni të fshihni. Dhe pafuqia juaj është ajo që ju bën bojkotoni çdo herë. Kaq, kjo është historia. Fal, tutaj më shumë. Fal, procesi, ja ta dish i gjë. Me ta dish i gjë. Po bojkotësh, që qash kjo? Të thuash unë. Edhe në Wikipedia, po ta hapash e gjenë që ti bojkotësh tjetër gjë. Më falë, ka mundësit lutë. Ore, burimi më. Mirë, tani, atë etimologjinë e bojkotit e gjenë pastaja. Por, edhe në njërë, në njërë si dhe poni, e që se ka marë në shqipër nga e shqipër, tani po themi gjë. Procesi zgjedhë presidentit, qëfar, cilë është qëndimin e procesit presidentit? Çdo ku është bojkoti, ku s'është bojkot. Bojkot të procesin e presidentit, ta kuptoni një herë mirë. Mos bëni të gjithë tamam si Edi Rama, bëuni se mbroni identitetin tuaj, është kur ti refuzon të marrësh pjesë në votimin e presidentit. Procesi i presidentit nuk ka debat. Ditën që shkohet në sallë, që ta ditë gjithë, le t'ju bëj Edi Rama të ban, dëgjoj pak se ti detyroj Edi Rama të bëni çfarë lloj roli që doni. Nuk ka debat. Vjen dhe seanca zgjat vetëm kohën për të votuar. Thuhet, kandidati për debat është, po pse më thua këtë? Mos e emri, se ka problem, ne ta marrim. Ai do dëgjon, do mbrish parë. Ah, qoftë ke marrë për sipër? Po do ikë, do dëgjoj, dëgjoj. Po ikë, dakor. Do dëgjoj, po ta marrë me vjenin. Po po mos ta lë. Ta lë ta marrë vjenin. Ta lë ta marrë vjenin. E ish fjalën bojkot. Po ta marrë, po ta marrë vjenin. Juve nuk i vjenin. Po ta marrë, çfarë them unë? Ta marrë, ky ka frikë fjalët e mia që. Jo, mos ta marrë. Po le ta marrë pra.
Po ti bëre gjithë fjalën. Po mos më thuaj sikur ke shpjeguar rrota në punë. Gjë që e di. Edhe një herë tjetër, se rrota është problem tjetër. Problemi që ndon këtu është shumë i thjeshtë. Ky proces e ka parashikuar kushtetuta vet. Nuk ka lënë vend për debat. Çdo gjë që kalon parlamentin e Shqipërisë ka të drejtë në debatit. Edhe një raport i zakonshëm kur duan deputetët dhe kurse ka e kërkojnë. Pra debaton. Ktu ka thënë vetëm kaq. Parashikimi shqiptarëve je apo si e dakord me atë president, me atë mënyrën siç është prodhuar qytetet, e shpreh me vot. Dhe kjo është e vdekur. Po, bojkot do të thotë këtë proces, ti nuk merr pjesë fare dhe atëherë përpara shqiptarëve thuat ti u vetë përjashtove nga procesi. Edhe gjithçka që vjen janë pralla, të gjitha ne materializohen. Kush ja jep 71 minimumi votat me që me gjashtu do ka të ndiset ky, se po t'ishte normal, edhe mos ekziston të kjo ideja, kjo, a kjo ta futet i rama, si shkopili madh kjo, që u përqen juve të duket si i tjil, është vetëm, ishte do votoj me 84, dhe po t'ishim me 84, jo me ju. 84 do prodhote vërtet një klim, po dium, legjitime, konsensualiteti, do ureshim palët. Për deri se ka të ndiset, a një që a thot, kush të duhe thot, s'ka debat, ditën e kur do vidit dhe raundi 4, do ta shikoni se sa do zgjasi, do ketë do zgjasi asë më shumë se qërë kore, do jetë emri i ati apo e asaj. Si që zgjodhë 2017? Po, asë që problem nuk ka. Pra. Si u zgjodhë edhe, falë që u zgjodhë edhe në 2012. Po, si që u zgjodhë edhe në 2007. Po, se të ngjeci shtatën në gjithë tjerë, ishte tjerë. Të ngjeci të Mojsiu, se nuk ka pasur në fakt, nga Mojsiu, nuk ka pasur në fakt asë njerë marveshje për presidentin e Republikës. Vetë Mojsiu ishte marveshje me dispalve. Për shkak të asaj që fëti të dushku. A e di ku bazohet marveshja për Mojsiu? Tek marveshja e 5 prillit 2002 midis Nanos dhe Berishës, të cilët, mbas edhe presionit nga Parlamenti Evropian që tha Saudiri shumica për 84 mandate keni pikë pyetje për zgjedhjen e presidentit. Dhe nuk ju lënë ta doli Parlamenti Evropian sa bëjeni me konsensus. Ul sakt. Nano. Pas turit që bëri zoti Berisha me dosjet në për gjithë Evropën. Dhe pas turit që bëri për vjedhjet për deformimin e dushut, se si ishin Berisha ulën, bën një marrëveshje rrethanat politike që ishin për zhvillim brenda pas. Pra, kishte një marrëveshje politike për çfarë? Për konsensus. Pikërisht. Ulën dhe gjetën dhe një president me konsensus. Zoti Nano, me 274 vota. Pra, që nga ajo kohë shmangën krizën. Shumë mirë. Që nga ajo kohë u morën vesh prapë se juve akuzoni të tjerët, po zoti Berisha ka bërë marrëveshje edhe me zotin Nano, edhe me zotin Rama kur ka dashur të bëjë. Po e ka marrë presidentin çdo rast, s'ka një sekond, një sekond. Ne kemi bërë për një dekadë së fundit. Në 2008-ën ku ta zotë vota së fundit. Në 2008-ën ishte po të marrëveshje me sistem me marrëveshje. Po ne kemi u quajë të dëshitur. Nga 2002-shën në 2012-shën e socialistëve. Nga 2002-shën. Ja, vetëm një ndrytje marrëveshje konsensuale për kodin zgjedhor. Po një sekond. Është më vështirë të bësh Në 2008-ën, me ndryshimet kushtetuese që bërë dhe bëtë ju me Ramën, këta ishin kundër atëre, me ato ndryshime kushtetuese, juve e hapët rrugën që të mos ketë krizë, apo jo? Po, kjo ishte një arsye. E di arsye, e di arsye, se parlamenti i tretë, pra do bini dy parlamentarë, i tretë i zgjidhën me 71. Pra, kështu që mund të bëjmë përderisa të futim vendin në krizë të madhe. Tani, nuk ka pas më nga zoti Mojsiu, nuk ka pasur më president konsensual Shqipëria, këtë duhet të them. Dhe unë duhet prodhot klima. Ka pas president me 84 vota atë vend. 84. Po më ishte zoti Bamir Topi duke marr votat e socialistëve. Po mirë, 4 votat e fakta që ishin atë. Ne kushtetuam. Ora ndryshua jo, më ndryshua. U ndryshua në 2004. Po ndryshua zoti. Po pra po. Po mos thuaj që pas mos ishte konsensual Bamir Topi më zoti. Ishte me 84. Në raundin e 4 me sa vota zgjidhet presidenti? Me 80 është prap 4 konsensus edhe me 4. Nuk është 71. Me 71. I 5-ti është 71. I 4-ti dhe i 5-ti janë 71. Okej. E di me sa zgjidhet? Me 140 vota. E di pse? Sepse gjehet konsensusi dhe zgjidhet me 140 vota. Po shumë bukur. Po bra, po Ramës nuk i duhet pra se i duhet presidenti. Po jo, nuk e gjeni dot ju, nuk ju duhet ju presidenti.
në brënda. Jo të gjeni me Rama. Shumë është historie për të bëjtë. Pra ne akuzoni Rama që parlament dhe presidenti. Pra ne gjemi konsensus, gjemi dhe një kandidat dhe na e voton kundër e Rama. Gjeni brënda për brënda konsensusi dhe tregoni që juve e propozoni. Juve nuk propozoni do të president. Kjo është e keqe. Se kuj ta ketë, dhe ishe bekim për Ali Bejan kuj, po ta kishme vete. A i qoj 8 kandidatura, po qa flet, po dhe thasi rrë, si i thash i qëro. Po të qoj kandidatura. A i po 8 i qoj, a i qoj 8 apo ja? Po si çfarë dali fol me çipega dali fol. Po 8 po 8 do të 20. Po ti mund të jetë gjeni. Po s'mori dot 20 firma po le, po s'mori dot asnjë firma. Po do të tas mori, ti mori dot 20 firma, do të ska 20 firma. Ne bëjmë konsensus. Ne bëjmë konsensus. Ne bëjmë konsensus. Vëmë dhe 63 firma të gjithë deputetëve të opozitës, po na e voton kundër Edi Rama. Po bëjini një. Po bëjini një, më tregoni një gjë gjithë bashkë. Ta prapë kishin fajin. Po kjo cili është rezultati i kësaj që po bëni? Do ja Rama. Do marrë presidentin 2008. Ne mbyllim, bëni bashkë pyetjet. Pyetjet më për ju. Ali Bej ka propozuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Do merrni pjesë? Dgjoni, nuk ka asnjë tagër Ali Bej dhe një grup deputetësh që të përcaktojnë qëndrime të rëndësishme, aq më pak të kush janë antarët e një komisioni për Komisionin e Rëndësishme të Reformës Zgjedhore. Kështu që është një vendim të cilin nuk e njohim. Nuk është çështja, nuk mund të caktoj mua ose unë caktoj Ali Bej. Mbledhëm sot me një grup kolegë, themi Ali Bej është, ku diun, ky funksion. Jo. Nuk funksionon kështu. Është materie tjetër shumë e rëndësishme për një, madje më e vështirë se sa zgjedhja e Presidentit të Republikës. Shumë. Presidenti i Republikës me një person mund ta zgjidhësh këtë histori. Kurse të bësh kodin zgjedhor, pra duhet të mbledhësh aq shumë ndryshore bashk, edhe duhet të bish dakord me palën tjetër dhe me të gjitha latët e tu, është shumë herë më e vështirë. Ama kjo ne kemi shtelbim fakti i këtij problemi. Nuk është procesi që zbien konsensus për presidentin, por janë të gjitha reformat që vimë brapa. Fal, po kemi një tjetër, do të bëjmë 2012-ën, kemi bërë konsensus të rregullt, ëh, për të gjithë prodhuam në 5 qershor. Edhe rrafë nuk e donë zotrin. Me 5 qershor prodhuam konsensus që u shkatrua për 2 javë më brapa. Prishim brapa ai. Ama 5 qershorin e bëm me konsensus. Po dhe morëm si. Që është më edhe një herë, është më e vështirë se sa të zgjidhësh presidentin. Ai lloj konsensusi. Pa diskutim që e përcakton Partia Demokratike nivelin e përfaqësimit, kush do të jetë, kush janë objektivat në reformën zgjedhore, dhe do të ishte, nëse reforma zgjedhore do të jetë diçka që do të shkojë drejt çimentimit të pushtetit të Ramës, si ajo ideja që po qarkullon, e cila duhet vrarë me urgjencë për interes të publikut, që për të mbijetuar një fraksion i vogël politik, çfarë do qoftë, ndërkohë që brenda një partie të madhe ka vend për çdo lloj fraksioni, edhe me statut tek ne. Për të mbijetuar një grupim i vogël i jepet proporcionali kombëtar, që është i mirë në vetvete me probleme të tjera nga aspektet teknike nuk ka rëndësi. I jepet Ramës, paktën ka qarkulluar kjo këtu në studion tuaj, i jepet Ramës primi i cili vdes përfundimisht rotacionin politik në dëm të shqiptarëve. Nëse dikush si është primi partia e parë merr, jo, primin e merr fitusi. Po Edi Rama prandaj vrau koalicionin. Sepse me koalicion fitonim ne, dhe Edi Rama dilte o partia më e madhe po humse, ose partia më e madhe e koalicionit humbës, si në vitin 2009. Që ta dini, Rama ka dashur në vitin 2008. Ja kemi refuzuar pikrisht për arsye se deformonte rezultatin. Jo, Berisha tha atëri që unë e pranova. Po pra ta them unë detajin, se e kam bërë negociatën. Edi Rama kërkon të këtë gjë. Primin ta marë partia më e madhe. Ata jo koalicioni më i madh. Ne i thonim koalicion. Ta marr partia e koalicionit më të madh. Sepse po e mori partia më e madhe, por që është e koalicionit humbës, mundet që primi ta çojë fituese. Ose ta çojë baraz. Pra ta çojë fituese pa votën e popullit, po me një artificë ligjor. Po kush është kuptimi demokratik në të histori? Që në fund Edi Rama u dorëzua atëhere, por në gjithë këto vite. Po e kërkon tani. Gjithë këto vite nuk ka hequr dorë nga kjo histori. Dhe dy objektive ka pas. Primin dhe heqjen e koalicionit që ai realizoi në 2017-ën me marrëveshjen e 17 majit dhe në 2021-shin përsëri me artificin. Duke e lënë bosh fushën përsëri Ramës për ta bërë. Çfarë ka ndodhur? Është shkatërruar mekanizmi që prodhon pluralizëm politik. Çfarë po do të bëjë Edi Rama nëpërmjet gjykatës të godasi pluralizmin politik dhe caktoi ai opozitën? Këto gjëra nuk kanë për të pranuar, këto gjëra nuk do të ndodhin. Dyrykbashi Vasili
Ambasador Zdushi, faleminderit. Ky ka qenë emisioni i personit. Bashkë kishim me të hënën, natën e mirë.